Prezantimi i plan programeve të partive politike është koncepti i këtij emisioni debatues, ku secili koalicion parazgjedhor apo parti politike është përballë dy panelistëve tanë. Lidhja Demokratike e Kosovës dhe plan programi i saj do të jetë sonte temë e emisionit, me të ftuarit zotin Abdullah Hoti, kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe shefi i grupit parlamentar, mirëmbrëma. Faleminderit. Dhe zotin Zgjedhjet Rexhaj, njëri nga veteranët e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Mirëmbrëma. Faleminderit, mirë se vjen. Këta të dy janë përballë analistëve, zotit Ramush Tahiri, analist, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Dhe zotit Ardian Kastrati, politolog. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit. Zoti Hoti, a keni përcaktuar pikat kryesore të plan programit të Lidhjes Demokratike të Kosovës? Cilat janë fokuset kryesore që ju po prezantoni para qytetarëve të Kosovës, para simpatizantëve dhe para ekspertëve në gjithë territorin e Kosovës? Unë besoj dhe jemi bindur që në këtë pjesë ne jemi bukur të përgatitur dhe besoj jemi bukur para partive tjera sa i përket përgatitjeve programore për të prezantuar programin tonë para qytetarëve. Ne kemi një program që është bukur, voluminoz edhe detaj në gjitha fushat. Ka një vit e sa që punojmë në mbështetje edhe të një fondacion nga Britania e Madhe, Partisë Konservatore, që na ka mbështetur në këshillin e ekspertëve në plot workshope, punëtori të ndryshme për të përgatitur këtë program. Tash në kuadër të kësaj fushate e kemi kondenzuar këtë program në një përmbledhje që e prezantojmë para qytetarëve, cilën e kemi organizuar në 5 shtylla kryesore. Përpara se me të shtyllat, ne jemi mundu që këtë programin të orientojmë, ose pjesën më të madhe të programit, të orientojmë atë që po quajmë ka zhvillimi i familjes. Pra të fillojmë prej krijimit familjes së re, për të ndihmuar familjet e reja në banim së pari, për të kriju kushtet të lehtësuara të financimit të krijimit të blerjes banesës për çiftet e reja përmes fondit për garantim të kredive, duke e rritur kosgjatin e kthimit kredive, duke ulur normën e interesit përmes fondit, i cili shërben si koletaral për këto patundshmëri. Mandej duke kriju kapacitetet e nevojshme për fëmijët në ato familje që lindin për të pas qasje të plot, pa kufizuar në arsimin, në qerdhe fillimisht, edhe mandej në arsimin parashkollor, duke rritur pjesëmarrjen në arsim nga 5-6 është tash në shkëdejnë 50% deri në fund të mandatit tonë, duke ofruar një ndihmë në vitin e parë të fëmisë nga 100 euro në muaj për familjet si ndihmë financiare për të kaluar atë fazë të rëndësishme. A do të fillojë kjo më njëherë sapo të merret qeverinë kjo ndihmë se po përmend gjitha partitë politike? Kjo ndihmë fillon më njëherë si ta marrim qeverinë. Mandej duke e reformuar sistemin e arsimit, arsimin e mesëm në veçantë, duke i dhënë fokus më të madh arsimit profesional. Përtej saj ndërlidhjen e arsimit me tregun e punës, financimin e trive që dalin nga sistemi arsimor për të inkuadruar në punë, mbështetjen e bizneseve të reja në veçanti nga 3 që dalin prej sistemit, një sistem shëndetësor, ne e quajmë shëndetësinë e gjitha politikat, sepse ne kemi sot plot familje të cilat bijnë në krizë të thellë nëse ndodh që njëri nga anëtarët e familjes preken nga ndonjë sëmundje, për shkak sistemi arsimor nuk arrin që të ofroj atë sigurinë e nevojshme për të marrë përsipër koston e shëndetësisë në raste të tilla. Pra, programi jonë është i orientuar ka familja. Në shtylla kemi pra kemi nisë me qeverisjen dhe sundimin e ligjit në asamblehen. Po sigurisht. Përgjithsisht mandej ndalim të shtyllave veç. Zoti Rexhaj, ju për një kohë gjatë keni përfaqësuar, kisha deklaratat juve që jeni i fokusuar kryesisht te arsimi, te reformat në sektorin arsimor. Si e mendoni reformën arsimore? A do të filloni nga niveli parashkollor ashtu siç e përmendi zoti Hoti, apo do të ndroni plotësisht sistemin arsimor duke krijuar alternativa për të rinj të cilët shumica prej tyre studiojnë, mirë po tregu i punës nuk ka nevojë për shumicën prej tyre. Nuk i absorbon. Nuk i absorbon. Ka nevojë po si absorbon. Po nuk ofrohen si profesionistë tregu i punës. Shikoni, ne në Kosovë shpesh përmendet me ne do të fillojmë gjithçka prej fillimit, ne nuk do të fillojmë prej fillimit, ne do të ndërtojmë mbi përparësitë e do të ndryshojmë ato që duhet me ndryshuar. Gjithsesi që çështjet, problemet janë të shumta në sektorin e arsimit, po edhe në përgjithësi në sektorin e zhvillimit të kapitalit njerëzor, të faktorit njerëzor. Prandaj, ne një qasje jona në
fushën e arsimit është që mundohemi edhe mendojmë që kemi gjetë zgjedhjet të mira që problemet të shndrojmë në përparësi. Kemi disa, mund të diskutojmë edhe gjatë emisionit, për shembull, fakti që kemi shkolla që po na teprojnë, pse mos me i përdor ato shkolla që të krijojmë kushte për edukim parashkollor të fëmijëve në to, që është shumë më e lirë se sa po të ndërtohen qerdhe të reja. Më sakt, me shndru një klasë për një grup parashkollor, kushton 15 deri 20.000, se kemi klasën, kemi ndërtesën, kemi të gjitha. Objekte shkollore? Kemi dy trende në Kosovë. Kemi stërngarkimin e hapësirave në qendra të mëdha, edhe kemi zbrazjen e objekte shkollore në provincë edhe në atje ku kanë qenë shkollat satelit. Do më thënë, ne duhet të kapitalizojmë këtë gjendje, jo të vajtojmë, po duhet të shndrojmë këtë në përparësi. Për shembull, arsimtarët, i kemi 6.000 arsimtarë në sistem tepër, se ka ra numri nxënësve. Çka me bën tash me këtë? Ne në vend se me i flak njerëzit jashtë, ne do ta bëjmë diversifikimin edhe ngritjen e ofertës arsimore në shkolla. Do më thënë, shkolla nuk do të ofrojë vetëm mësimdhënie, drejtori, arsimtari hyn në shkollë me një shkomse dhe jep mësim. Jo, ta shkolla do të bëhet qendër komunitare që e ndihmon familjen në përballjen me sfidat e kohës së sotme. Jo vetëm për shembull një që prindërit që duhet me kalu kohën e madhe tyre duke i përcjellur fëmijët në shkollë, por do të qëndrojnë fëmijët më gjatë në shkollë. Do të thotë ju promovoni sistemin tërditor të arsimit. Do të lëvizim dëgjoni. Ata që thonë që do ta bëjnë sistemin tërditor për një herë brenda natës, kanë thonë 4-5 herë se kanë bërë kurrë. Ne do të lëvizim me një proces të vendosur, të pandalshëm ka sistemi tërditor. Një element tjetër që shkolla do të ndihmojë familjen, që nuk e bën tash, është përballja me teknologjitë e reja. Familja është, unë e them kështu, familja përballet vetë me 1 milion, me 10.000 inxhinier në Silicon Valley, që mbarojnë ato lojat miliardëshe, e fëmija i tyre i luan ato lojna, e me kënd si përballet familja me ato vetë. Është lënë vetmuar. Prandaj shkolla do të jetë alarti fort i familjes. Kjo është mënyra se si normal që ne në tutje. Këto masa janë përshtatshme kryesisht për sistemin fillor. Mirë po nëse dalëm të sistemi i mesëm, sistemi i mesëm, i shkollimit të mesëm në Kosovë nuk ofron kuadra për treg punës. Një nxënës i cili kryen në shkollën e mesme në Kosovë nuk mund të punojë asgjë pothuajse, nuk profesionalizohet për asgjë. Ai duhet Kosovës një sistem dual, ashtu siç bojnë shumica ekonomive të tregut, ku kombinohet arsimi me punë brenda javës, apo duhet të vazhdojmë kështu në pafundësi? Këtu janë dy çështje. Po, të ndara, mirë, po kjo është shumë imediate, nevojshme në tregun e punës. Padyshim. Arsimi i mesëm është hallka me adopt të sistemit arsimor së Kosovë. Edhe pjesa e përgjithshme gjimnazët, ku janë gati gjysma e nxënësve, edhe pjesa e arsimit profesional. Në arsimin profesional, problemi më i madh është aftësia absorbuese, mungesa e absorbimit të tregut, nga tregu. Çka duhet me bë? Kjo që fëmijët që shkojnë në arsimin profesional nuk mund të punësohen ose të shkojnë në një drejtim të duhur të aftësimit të lartë profesional, ajo vepron si një kapak, si një presion prej së larti, edhe fëmijët mandej kur nuk munden me shku në punësim ose në një drejtim të duhur të arsimit profesional, fëmijët nuk regjistrohen ose regjistrohen vetëm si opsion sekondar. Kjo tash e ka ulë inputin, cilësinë e nxënësve në sistemin e arsimit profesional. Këtë kapak duhet me hek. Në programin tonë, LDK-ja e ka një qasje ndërsektoriale për me heq këtë kapak, që në njërën anë punon me kompanit ekzistuese dhe në tjetrën anë atje kur ne nuk kemi kompani, nuk kemi industri, krijojmë kushtet të industrisë. Qysh? Për shembull, njëna prej zgjidhjeve tonë është e bëjmë një inkubator të klasa, të shkolla, më falni. Të shkolla, se cila shkollë profesionale mund të bëhet një inkubator. Edhe nxënësi me përkrahje shumë të madhe, për shembull programin tonë thuhet se ne do ta paguajmë punën praktike të nxënësit në kompani, klasa e 10 dhe 11, në të 12-ën shkolla do të veprojë përmes inkubatorit që t'i krijohen kushtet e punësimit ose të krijimit kompanisë për nxënësin. Këto mund të bëhen. Ka mënyra si të bëhen,
normal që anash do të veprojë edhe këshillimin në karrierë, që t'i ndihmohet të nxënësit që të gjejë përparësitë edhe interesimet e veta dhe për shembull në klasën e 12 inkubatori e gjen i asiguron pajisjet, për shembull je moler ose je saldus ose diçka pajisjet ja e atij nxënësit, i ndihmon si ti menaxhoj financat e kompanisë ardhshme të vete, i gjehet punë nxënësit për të ardhmen, i krijohet një imazh në komunitet që ti gjehet punë e të tjera, këshillohet me ndihma. Një shembull konkret, si mund të bëhet kjo? Universiteti i Shkencave të Aplikuara në Ferizaj mundet shumë mirë me prodhu, edhe me kryu nxënës praktikën profesionale, punën praktike, edhe me kryu partneritete me kompani të ndryshme, me i prodhu inventarin e shkollave, 700-800.000 euro në vit. Nuk bëhet. Është një gjë shumë e thjeshtë që me heket kapakun e punësimit të krijimit. Pikërisht pjesa e procedurave ligjore që përmendet me të drejtë. Një anë nuk shfrytëzohen ato ekzistuese, mirë, por nuk janë shumë bindëse edhe janë goxha bllokuese. Prandaj ajo lehtë mund të bëhet me një amandamentim ose me udhëzim administrativ, që duhet haftësi me pas edhe siguri. Faleminderit. Po kalojmë te panelistët për të kthyer te pikat që i promovoi zoti Oti. A i duhet apo jo është imediat, masi u përqendruam kryesisht te arsimi, sistemi dual i arsimit në Kosovë, a i është partitë politike me pas një program pak më të qartë edhe me rajonalizu kërkesat, siç e përmendi zoti Reza për shembull, Ferizaj për një pjesë, për diçka tjetër, në rajon tjetër, industri në rajon tjetër, në mënyrë që kjo të kombinohet mirë dhe shkolla e mesme të kthehet në një shkollë që mund të ofrojë për tregun e punës dhe për shoqërinë. Po, politikat arsimore të vendeve dallojnë dhe janë disa koncepte, edhe Kosova sigurisht në këtë tranzicion do ta ketë konceptin e vet, por e rëndësishme është që arsimi të ketë perspektivë, të jetë me kohën, do të thonë mos jetë mbrapa kohës, të përcjell trendet e reja dhe të jetë në funksion të zhvillimit, por në funksion të perspektivës edhe të përparimit, sepse arsimi është i lidhur me zhvillimin edhe me ekonominë, por arsimi është gjithmonë një hap dy përpara ekonomisë, nuk është servesi i ndërmarrjes, do të thonë nuk është kurs për ndërmarrje, dhe për atë është vizioni i arsimit që do të me pa ma largë dhe për mu nuk shoh ndonjë dallim partijak, këtu do të kishim një program nacional i cili do të harmonizohet në parlament, të propozohet edhe nga Lidhja Demokratike ose nga cila do parti tjetër ose grup parlamentar dhe të harmonizohet bile s'paku për një periudhë caktuar në arsim din më mirë, sigurisht plani më i vogël do të jetë 4 vjeçar, se s'mundesh me planifiku më shkurt, edhe të shkollat profesionale 3 vjeçar, po zakonisht plani është 4 vjeçar për me mujt me i përcjellë rezultatet. Por ato që thanë është i ndërlidhur dhe i ndërvepruar, ndërdisiplinar, sepse arsimi nuk ka funksion vetë për veti. Edhe ai arsimi që është për edukim nuk ka vetë për veti, do me thonë gjithmonë e ka një funksion dhe pa u nda mirë me buxheti dhe pa u kthyer degat që të stimulohen të ekonomisë ose për shembull ndërmarrjet e vogla ose të bujqësisë ose këto tjerat, do me thonë nuk mund zhvillohet, edhe një që është arsimi nuk është i përhershëm. Do me thonë kuptimin që e kryen një herë dhe përfundon, arsimi gjithmonë transformohet, edhe nuk e ka në kuptimin që po them, nuk e ka një profesion tash ti bash të pjesë në agronomit, edhe përcaktohesh për shembull të drithat, nuk përcaktohesh të pemt ose diçka, do me thonë është interdisiplinar edhe nuk është që e kryen një herë. Tan jetën duhet me shku tu i përcjell trendet. Poenta është një program nacional i arsimit, edhe se gara nuk më duket shumë e njershme ndërmjet partive. Ju zoti Kastrati, a po shihni apo jo një plan konkret partive politike sa i përket fushës arsimit? Po me qenë se fillon të arsimit, fillimisht më lejo që si hyrje kështu, ne jemi në situatë shumë komplekse, shumë të rëndë politike në shumë rrafshe. Po dalim nga një qeveri e cila me disa vendime të saj ka përfaqësuar kështu anën më anakronike, më primitive, ndoshta edhe feudale në këtë deceniën e fundit. Në kontekst të temës, për shembull, është intervenimi brutal në agjensionin e akreditimit, po mos të hym detaleve. Dhe përveç që këtyre vujtjeve, do thotë në rrafshin nacional që nuk janë shkaktuar vetëm nga kjo qeveri, por nga qeveritë e një pasnjëshme në 2 deceniën e fundit, në të cilat shumë shpesh kanë marrë pjesë edhe zotërit Përballë që nga 2000-2001 tutje. Kosova po ashtu vuan në rrafshin e jashtëm
për të cënë sonë të kemë privilegjë mësë me diskutu se jemi lodhë të full për dialog dhe po më vjen mirë që bashkë dy kolegë tonë nga universiteti jam këtu. Po besoj që do t'i kushtojmë kohë më shumë ofertës konkrete programatike për të ardhmen sepse po dëshirojmë me diskutu mbi një farë maksime jo sot çka u bë me dje, po sot çka kena me bë për të ardhmen. E tani për çështjen e arsimit partitë politike në përgjithësi në këtë fushat vren me një mungesë të një kauze të qartë e cila i drejton drejt objektivit të tyre final për me i fitu votat me bind qytetarin. E kemi për dëkëm me këtë kauzën antikorupcion është çështje tjetër sa implementohet, sa nuk implementohet dyshimet që janë gjitë për të. E kemi AKN e cila referohet paraleles tarifës 100 për 1 shtet që po ashtu i kam dyshimet të mëdha sepse unë personalisht jam kundër vendimit për mos pezullimin e tarifës sepse ajo mendon që ka shkaktuar problem Kosovës në raport me partnerët tonë strategjik. I kemi nisme pastaj nuk di se me çfarë objektive, po çe rasti konkret LDK. Kisha pas dëshirë që jo vetëm mënyrë të përgjithësuar edhe pse i detajuar programi është të ndërtuar me kompetencë nga ekspertë, zoti Hoti është një nga ata, zoti Rexhaj, por kisha pas dëshirë që artikulimi, gjuha, fuqia me të cilën LDK-ja i jep kësaj fushate elektorale mos të identifikohet me ndonjë gjuhë tjetër, mos them preashtuese, konfliktuoze në raport me parti tjera, por të ndërtohet një kauzë që për shembull rreth arsimit. Po ju kauza vetëm me diskutu kështu në mënyra epizodike këtu edhe atje për fushat, po 24 herë, 7 ditë në javë, ka 240 ditë fuqia, kauza e LDK-s për shembull le të jetë arsimi. Në ato që thënë në kontekstin zoti Tahiri nuk është 1 vjet, 2 vjet, është 4 vjeçar, ndoshta me 8 vjeçar, do duhet të shkoni ashtu. 15 duhet. Po them, po, natyrisht. Po këtë do të dëshiraja me po. Në kuptimin më i fuqizuar si fushat, s'di apo jam i qartë, shumë më i fuqizuar. Domethënë një angull në kokë këtij populli qytetarëve neve që kjo do të jetë prioriteti jonë dhe me këtë, me gjitha kapacitetet, potencialet, mekanizma, instrumentet që i ka LDK-ja që përvojën qeverisë dhe ekspertët e ri do ta sjellin Kosovën në këtë pikë brenda 4-5 viteve. Tani për disa detale me qenë se kjo është pak më e përgjithësuar. Po më intereson se zoti Rexha ka përvojë edhe në punën e tij të gjatë si ekspert i arsimit këto detale që i diskutoj. Që me kalu masandaj në pikat ekonomike me profesorin Hoti. Kur thatë që po të projnë këtë shkollat në bërit për shtypje, për shembull kemi rastin Kamenic tash që bë kjo tema. Tani unë kam një jo kontraargument, po si pyetje po shtroj për ju. Për shembull në ato shkolla, ato po të projnë sepse u janë vendosur më mbyll me u bërë dikun atje me do shkolla tjera ku organizon komuna e Kamenicës. Aty ka dhe mungesë në zonë sa në ato fshatra. Si tash për shembull me organizu mësimin parashkollor me bë obligativ kur vetë ato fshatra nuk kanë banor, ose për shembull si me sjell pe qendrës e me rikthyet ato fshatra. Nëse unë kam të paqartë ndoshta, po unë po kërkoj që ju me sqaru pak më detajisht puna që ju garoni para qytetarit. Tjetra që thatë për çështjen e këtij mësimi tërditor. Si prindi të fëmijëve, natyrisht jam shumë i stresuar dhe shumë i ngarkuar me këtë çështje në këtyre plan programeve të reja, zoti Rexhaj, mos korrespondenca me tekstet, plan programet e reja, mos korrespondenca me tekstet shkollore. Do të jenë këto sfida që do t'i adresoni ju, po e nxomm nëse ju i fitoni zgjedhjet dhe po shpresoj ju si ministri i arsimit. Dhe për shembull në një rast privat, unë kam një fëmijë në një institucion privat, ka qendrim tërditor nga ora 8 deri në ora 4, kurse prej orës 4 deri në ora 11 mbrëmë kemi bërë detyra bashkë. A kupton, dhe kjo më është për te çdo logjike racionale, sepse një fëmijë i cili angazhohet 5-16 orë, tash ti obligohesh, detyrohesh, më falni që personalizoj kështu si rast, po do të më ilustru diçka për me hyrë në temë. Dhe besoj që gjithë prindet e tjera kanë një breng të tillë. Tjetra, e ke tjetrin në sistemin publik, i cili nuk ka qendrim tërditor, pra fëmijë me dytë, po digonja 3 orë në atje, po kur kthehet do të thotë është komplet efekti tjetër në krahasim me këtë privatin. Pra, ka efekte negative në të dyjat si sisteme, por në fakt ne si prindër, si qytetarë jemi në konfuzion se si ti trajtojmë fëmijët brenda këtij sistemi kaq të çrëditur. E treta, me qenë se ju këto 3 pika deri më tani arritën me prek. Po i them të treja që mos të bëjmë, që lejmë hapësirë më shumë. Natë kemi bën një debat për arsimin që ka pas degraduar totalisht këtu në RTK nëse ju kujtohet para një muaji, për arsyet që i dim dhe kështu mendoj që keni më lehtë të më shënuar dhe me na komentu. Te çështja shkolla profesionale.
Unë jam shumë informuar që ekzistojnë disa shkolla profesionale në disa provinca, respektivisht komuna në Kosovë, si Malishev, Ferizaj e tjera, të kam pas ndërtu edhe me buxhet të Republikës, po edhe me kompetencës edhe me buxhetet e Finlandës. Tani ato janë të sofistikume, për nga teknika, fjala fundit, s'kemi dyshim. Kam informacione që në disa drejtime për këtyre shkollat të qendrat të kompetencës, ka pas zoti Rexha më pak aplikant se sa që janë ofru vende. Tani unë këtu mendoj që çështja në esencë ka të bëjë me kulturën e cila është ndërtuar në këtë shoqërinë tonë. Dhe kjo nuk fillon gjerë, që 10 vite, po ka ndoshta edhe me decenje. Që të gjithë dojnë marrë në qendrat siç është Prishtina, të gjithë me kry një bachelor ose një master dhe pastaj me sulmu këtë sistemin publik me një vend pune natyrisht përmes nepotizmit e tjera që është i stërngarkuar. Çështja kryesore është çysh me i rekrutu, tash çysh me i motivu njerëz me apliku aty e pastaj me hyrë te inkubatori dhe ato skenare të tjera. Faleminderit. Unë regjistrojnë aty kur e kanë perspektivën e punësimit pas asaj shkolle ose për me shku në një fakultet të shkencave të aplikuara të mirë. Duhet mas parti me pajtu me juve na LDK dhe para një viti kemi dalë për nevojën kur ka qenë problemi agjencisë një pakt nacional për arsim. Nuk mjafton LDK-ja për me reformu arsimin. S'mundëm, I couldn't agree more, thuhet anglisht. Nuk kemi kapacitet as LDK-ja, as gjithë bashkë, edhe gjithë bashkë a kemi mundësi me kthy arsimin në binar të drejtë. Kjo definitivisht duhet pajtohemi me atë. Rasti Kamenicës është reflektim. Më falë që për ndërpres, po mundon me konë sa ma konkret se kem shumë pika tjera, edhe mas ju të ushtruan 3 çështje ma shkurta ma konkret. Ma shkurta ma konkret, mos me analizu shumë gjatë, për shkak vetëm Kamenicën, se është në rast izolum. Kjo është reflektimi i një problemi të madh shoqëror. Të gjitha komunat e kanë këtë problem. Prandaj është me rëndësi. Atje po i thoj në reformë, nuk është reformë, është vetëm ristrukturim i shkollave. Është nevojë imediate me u bën ristrukturimi i rrjetit të shkollave në Kosovë, edhe ajo do të bëhet me qeverinë e re. Është e domosdoshme. Pse? Në shkollat e vogla s'ka konkurrencë të dijes. Disa shkolla të vogla ashtu ish dashur i mbyll se nëse i ke 10 të nxënësa, nxënës nuk ka prej kujt me mësu edhe me kënd me ushty, me konkurru kush më mirë. Nëse është një profesor i biologjisë, nuk ka me kënd me debatu, me u konsultu edhe me u përgatit. Konkurrenca e dijes mungon në shkollat e vogla dhe ajo duhet të trajtohet në mënyrë vendimtare. Mendoj se në Kamenicë ka ndodhur ajo që ju e thatë, nuk mundet me reformu arsimi pa pjesëmarrje të komunitetit. Sepse fëmijët e komunitetit, fëmijët e prindve edukohen aty, edhe aty mendoj që është bërë gabim. Çështja e duhur është që në bashkëpunim me komunitetit të identifikohen problemet edhe të zgjidhen bashkë. Ka vështirësi, po është e domosdoshme. Plan programet. Ju me të drejtë nuk po diskutojnë plan programet në këtë fushat edhe vjen keq. Në plan programe kemi një situatë katastrofale fatkeqësisht, sepse është nisur pa e kuptuar konceptin e ri të kurikulave të bazuara në kompetenca, është implementuar e tillë dhe ka mbetur gjysmake gjatë tërë implementimit dhe në një vend ka ndodhur 2-3 rrëshqitje që e kanë kthyer procesin në kurikulat e vjetra me përmbajtje, jo me kompetenca. Dallimi është që kompetenca thonë nxënësin doj me zhvillu këto kompetenca, e përmbajtja thotë nxënësit do t'ja mësojmë këto se ende se ato i duhen, që janë të kundërta. Kjo e dyta është më parim më mirë. Mirë, po zbatimi i kurikules re ka qenë katastrofale dhe i njerëzit që e kanë implementuar shumica, pas 2-3 vetave që i njohun, të tjerët nuk e kuptojnë. As trajnerët që e kanë dhënë. Domethënë, duhet rishikuar, është duke u rishikuar Instituti Pedagogjisë, është duke rishikuar qeveria e çfarë s'ka pa marrë me këtë edhe me fut në binare. Duhet një kurikul moderne, po që u përshtatet traditës edhe kapacitetet dhe potencialet që i ka Kosova edhe nevojave të fëmijëve për zhvillim. Duhet një zgjidhje kosovare, po moderne. Ka mundësi, mund të bëhet. Nuk po hynë detaje për shkak se do të sulmohem rrept prej zotit. Jo, absolutisht. Njëjtën kohë dhe çështja e detyrave të shtëpisë. Du me racionalizu kohën për shkak shumë tema, është programi një parti politike, e cila shënon me marrë pushtetin. Detyrat të shtëpisë janë po ashtu refleksioni i kësaj situate me kurrikula, një mos kuptimit pse detyrat të shtëpisë, cili është funksioni i detyrave të shtëpisë, me maltretu fëmijën në shtëpi? 8 orë. Me maltretu fëmijën në shtëpi, me maltretu prindin, cili është funksioni? Pse në shkollë, plot shkolla në Kosovë janë një ditë, pse fëmia shkon pas 4 orëve në shtëpi? E kuptoj në Ferizaj, po pse me shku në fshatra s'po i përmend të cilat.
Do të thënë, në një mënyrë këtu kemi të bëjmë me një keq kuptim të misionit të shkollës edhe të arsimit, edhe këte duhet të rishikojmë plotësisht, edhe mungesës e ekspertizet edhe për kushtimit të njerëzve. Te na mas mirë në shkolla mund është mobilizu njerëzit nëse i qonë pame. Për 15 minuta gjithë i ke gatshëm të dera. Mirë, po me edhe ekskurzionet shumë efikase, ekskurzionet organizohen shumë mënyrë efikase. Po mësimi është në pjesë të madhe improvizim. Një gjë, koncept themelor i joni është që shkolla, 1 minutë të gjysmë gjatë kjo, shkolla, do të transformojmë shkollën në një shkollë transformuese. Detyra e shkollës është me marrë fëmin edhe me transformu në njeri të suksesshëm. Për me arrit këte, shkolla kosovare nuk mundet me arrit me një drejtar që punon 100 ore paguhet vetëm 50 euro ma shumë se arsimtari, edhe me një arsimtar që shkon shkollë me një laps kimik, me një shkoms. Kjo duhet atë, shkolla është e shtrenjtë, lidhja demokratike është e përkushtuar që të shtoj buxhetin e arsim së paku për 50% që i vjen 6% e buxhetit kombëtar, dhe shkolla duhet ketë drejtorin, zëvendës drejtorin, shërbimet profesionale, psikologu, sociologu, këshilltarin karrierë, pedagogu, dhe kryetarët e aktivave, shefat e departamenteve që janë ose me gjysmë orari, ose me orar të plot, vetëm për cilësi. Reforma duhet shkojnë klasë, jo ma në borët shkollë dhe toja e në tesa. Zotë Rezaj, buxhetin pelon Zotit Hoti, pasi që është profesionist dhe ka menaxhu me Ministrinë e Financave. Zotë Hoti, Kosova ka probleme të maja sociale, po edhe probleme tjera të investimit në sektor të ndryshëm, të cilët sigurisht që hynë në shërbim të ekonomisë. Se keni planifiku zgjidhjen e këtij problemi? Si mund të ndani 6% të buxhetit të përgjithshëm për shembull dhe të mos e ngarkoni buxhetin edhe punoni në sektor të tjerë? Unë besoj që në Kosovë gati asnjëherë, ose s'paku jo në periudat kur ne kemi qeverisur, nuk ka qenë problem buxheti, ka qenë më shumë problem orientimi, politikat, ka e qonë buxhetin, si mbledh hyrat edhe ka e qonë atë buxhet. Ne kemi punu bukur gjatë në këtë pjesë, unë me lejnë e juj, unë kisha prezentu këtë pjesën e qeverisë dhe sundimit ligjit që lidhet drejt, ka refleksione në gjitha fushat, në veçanti tek zhvillimi ekonomik. Tek zhvillimi ekonomik, tek qeverisja dhe sundimi ligjit, ne kemi para pa një qeveri që përbohet vetëm prej 12 ministrive, për të rritur efikasitetin e funksionimit të qeverisë. Po i vetëm kaq, dhe ky efikasitet për ne ta zonë në politikat ekonomike transformohet në vendimarrje më konkrete. Ta zonë në qeverinë e kaluar. Edhe në të kaluarën, kur kemi qeverisur ne, ka pas shumë resor që janë marrë me çështje ekonomike, po në veçanti në qeverinë e fundit janë kriju edhe 2 ose 3 resor shtesë. Të zonë ke pas Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik, Ministrinë e Tregtisë, Ministrinë e Bujqësisë, Ministria e Diasporës dhe Investimeve Strategjike, Ministria e Zhvillimit Rajonal. Të gjitha këto janë marrë me çështje të ndryshme të zbatimit të politikave ekonomike. Nuk kanë pas një adresë të Ka pas një konflikt kompetenca në shumë raste. Në shumë raste. Tash do të kemi 12 ministri, tek resorti ekonomik është Ministria e Financave që i ka të funksionet bazike të financave publike, që është politikat fiskale, edhe Ministria e Ekonomisë, ku do të hyjnë të gjithë resorët që merren me. Do thotë ju mund t'i kodroni Ministrinë e Tregtisë, Ministrinë e Diasporës dhe të gjithë resorët, përveç financave, të gjithë resorët tjerë që në çfarë do, po, të gjithë resorët ekonomik, të gjitha ministritë ekzistuese që çfarë do forme merren me çështje të përfshirë dhe bujqësinë, do të hyjnë tek një ministri e vetëm mënyrë që të kemi një adresë, një politikë që zbatohet në praktikë. E dyta, do të funksionojnë si departamente të Ministrisë së Ekonomisë. Do të integrojnë, do ta kenë një ministër i cili zbaton politikat e zhvillimit ekonomik që kanë refleksion edhe në bujqësi, edhe në tregti, edhe në ndërmarrje publike edhe në gjitha çështjet e tjera. Përveç kësaj, na duhet dhe studimin e kemi të gatshëm riorganizimin komplet të agjencive. Sot kemi 30 e sa agjenci, disa janë të domosdoshme sepse janë rregullatorë në fusha të caktuara, por disa tjera janë të zamë në kompetencat qeverisë, disa janë në kompetencat ministrive përkatëse, disa janë në kompetencat kuvendit dhe disa janë të pavara. Është një studim voluminos që qartëson sakt ku duhet shkojnë to. Do thotë të keni specifiku brenda programit ju. Reduktohen, të riorganizohen ato. E keni të specifikuara. Janë të specifikuara. E treta është vlerësimi i performancës së ndërmarrjeve publike. Për momentin që po flasim është Ministria e Zhvillimit Ekonomik që është përgjegjëse për ndërmarrjet publike. Edhe për ujit, ndërmarrjet të ujit, edhe të mbetorinave, transportit dhe gjitha tjera. Është menduar që Ministria e Zhvillimit Ekonomik të funksionojë si një rregullator i ndërmarrjeve publike, por që s'ka funksionuar fare. Raportet e auditimit
vjetore tregojnë që këto ndërmarrje publike menaxhohen një katastrofal në aspektin financiar, nuk e përmirësojnë performancën e tyre, ta zonë ndërmarrje që merren me furnizimin e ujit, nuk e rrisin mbulueshmërinë e qytetarëve me furnizim ujitëpishëm, ose nuk e rrisin inkasimin, kanë raporte negative edhe financiare, po edhe në auditim performancës, asë një vit nuk ka përmirësim të inkasimi për mbledhjen mbeturinave, ose trajtimet të mbeturinave, ose këtu ndërmarrjet e transportit, të hekurutat, operojnë vit pas viti me humbje. Pra, është një bord të një menaxhment që nuk je pas një rezultat. Tash ne jemi të interesuar që e para, ti rishpërndajmë. Ju keni pas antar të bordeve të emëruar nga LDG-ja në disa përqindje agjencioneve, që është e vërteta. Saktë. Ato që dëshirojmë bëjmë është ti rishpërndajmë këto ndërmarrje nëpër ministritë përkatëse, jo në një adresë, sepse një ministër nuk është edhe ekspert i ambientit, edhe ujrave dhe i transportit. Këto rishpërndohen nëpër ndërmarrjet nëpër ministritë përkatëse. Ministritë shërbejnë vetëm si regulator, edhe vendosen indikatorë të performancës. Çka nuk kupton kjo? Zgjedhet bordi i ri për 3 vite, edhe ky bord ka me pas performancën, tregues të performancën. Në vitin e parë ka me rrit për 5%, ka me zvoglu ta zon për 5% humbjet e ujit. Ose ka me rrit mbulueshmërinë e mbledhjes së mbeturinave me kaq %. Por ndryshe çka do të ndodhë me atë bord ose me do të shkarkohet më njëherë. Ne me që jemi këtu në mbledhjet e para të qeverisë, ne do ta marrim një vendim me cilin ne i shkarkojmë të gjitha bordet dhe menaxhmentet, bordet në fakt, se bordet i shkarkojnë, i emëron dhe shkarkon qeveria, të gjitha bordet aty në ndërmarrje publike që kanë pas performancë raport negativ të auditorit të përgjithshëm. Dhe kjo është besoj shumë rëndësishme. Qysh tash, në të ndalëm te kjo pikë, ju keni qenë pjesë e qeverisë për një mandat. Jo mandat i plot, por mirë po për një mandat. Nuk ka pas ndonjë dallim të performancës së këtyre ndërmarrjeve publike. Pse atëherë nuk keni mujtë me bën ndryshime zoti Joti? Tash unë nuk du më kthy shumë në të kaluarën, po tregoj se cili është vizioni jon për të ardhmen. Në resort në cilët ne kemi qeverisur si lidhje demokratike, unë mund të flas me kompetencë plotë. Unë kam qenë ministri i financave në qeverinë e Mustafa, dhe unë jam plotësisht i hapur edhe për sugjerime dhe për kritike pra qeverisë dhe i marr përgjegjësitë për çfarë do lëshimi që në botë gjatë asaj periudhe. Pra këto janë pikat kryesore tek rendi dhe ligji, tek qeverisja, tek zhvillimi ekonomik, unë jemi bindur që qysh në fillim të mandatit ne mund të dorëzojmë një buxhet në kuvend që shkon në 3 miliardë euro. Dhe kjo nuk është vetëm parashikim kështu të akademik, do të tregohet konkretisht se si do të bëhet. Sa kemi qenë në qeveri, nëse vlen më kthy pak, për 2 vite dhe 7 muaj, ne kemi falur një afër 400 milion borxhe të ndërmarrje publike dhe të qytetarëve, dhe kemi mbledhur 400 milion shtesë për buxhetin e shtetit, ndërkohë që ekonomia është rritur me rreth 4%. 3 miliardë. Ato që po du me thënë është planifikimi për 3 miliardë. Është hyrat nga dogana dhe buxheti i shtetit, që nuk kupton tyrat tatimore dhe 85% janë dhe tyrat e njëhershme që janë 7-8%, 10% varësisht se si realizohen ato. Pra ka aq shumë hapësirë për të menaxhuar si duhet buxhetin e shtetit që vërtet është me katë që nuk rrim si duhet me menaxhu. Duke formalizuar ekonominë, duke rritur ekonominë normalisht, dhe duke formalizuar ne krijojmë buxhet mjaftueshëm për të financuar edhe çështën e arsimit me 6% të prodhimit vendor ose rreth 15% të buxhetit të shtetit, edhe shëndetësinë, premtimet që janë dhënë në shëndetësi për rritje të buxhetit, por duke riorganizuar komplet mënyrën se si mbledhet dhe si shpenzohet buxheti i shtetit. E dyta është brenda e monopoleve. Dhe kur flitet për monopole, zakonisht i referohet një rasti konkret, me cilin nuk po merrem dash. Po janë në gjitha fushat tjera janë monopole. Ku për shembull? Ta zonë në importin e ushqimeve të caktuara, ose në licencat për gurthys, ose në gjitha fushat gati, pa përjashtim. Pse ka monopol licenca për gurthys? Ndoshta që më informoj. Jo, në kuptimin që procedura e lëshimit të licencës të lejes për të marrë me një aktivitet është aq birokratike dhe aq jo transparente, saqë bizneset që kanë atë licencë, që kanë arritur ta sigurojnë atë licencë, kanë një farë monopoli. Ato që do të bëjmë ne, nuk mund të thotë se kemi monopol, totalisht monopol, se kemi disa gurthys, disa licenca që shumë, me dhjetra. Jo, monopol në kuptimin mund të jenë 4-5 veta, po 3 nuk mund të hyjnë atë fushë. Sepse procesi i lëshimit licencave është birokratik i mbyllur
domethënë një farë kuti mbyllur që ti nuk e sheh. Çfarë do të bëjmë ne? Do të krijojmë, dhe këta kemi pas plan edhe në qeverinë e kaluar, në pamundësi për të realizuar, do të kthehemi tash prapë aty, një drejtare të vetme brenda ministrisë që merret me fushën e ekonomisë, Ministrisë së Ekonomisë, për cilën do të kalojnë të gjitha licencat. Një adresë të vetme, e para dhe dyta, të krijojmë një transparencë të plotë të procesit. Që secili biznes, secili qytetar, vetë ka me i pa cilat kushte i ka plotësuar secili prej bizneseve që ka marrë atë. Monopoli në importin e ushqimeve, ju keni pas Ministrinë e Tregtisë. Pse atëherë nuk e keni? Nuk merret Ministria e Tregtisë me import. Është agjencia për ushqim dhe veterinë, e cila do të transformohet komplet. Ajo ka qenë në kuadër të kryeministrit. Po, e cila tash do të transformohet, do vi brenda Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik, ku do të futet edhe bujqësia, edhe normalisht do të bëhet më efikase, do të rishikohet funksionimi i saj. Programin e punësimit, besoj që është pike e fuqishme e programit tonë, duke lidh arsimin, duke bërë arsimin dual, duke ndihmu transformimin e të diplomuarve në ekonomi, duke financuar edhe punën praktike. Shumica e partive po promovojnë një lloj fondi për punësim. A do të bëni një fond apo do ta reformoni ekonominë në mënyrë që vetë ekonomia të krijojë vende të reja të punës? Ato që kemi bën ne, sa kemi qenë qeveri, dhe po kthejmë edhe për një sekond në atë pjesë, për 2 vite, 7 muaj, sa kemi qenë qeveri, ne kemi ndru modelin e zhvillimit ekonomik. E kemi kthy ekonominë, pra rritja ekonomike prej 4% që është gjeneruar atëherë, është krijuar nga sektori privat, jo nga sektori publik. Pra nëse dekompozon, ka po krijohet 4% rritje ekonomike, kush janë burimet e rritjes ekonomike? Në qeverinë tonë ka qenë sektori privat, investimet private, tuaja edhe vendore. Dhe janë kriju rreth 40.000 vende të reja të punës. Ka pas edhe formalizim të punësimit, po pjesa më e madhe kanë qenë vende të reja të punës. Gjatë këtyre viteve është kthy mbrapsht modeli i zhvillimit ekonomik. Prap tash kjo rritje ekonomike që kemi pa gjatë këtyre 2 viteve, 3.5, tash vjen nga sektori publik, pra nga tenderimet e sektorit publik, nga kontratat, nga investimet publike. Edhe çdo zhvillim ekonomik që vjen nga sektori publik nuk është i qëndrueshëm në afat gjatë, sepse autostrada mbaron, rruga mbaron, një projekt i caktuar publik mbaron, edhe punëtorët mbesin punë. Ndërkohë që nëse ky zhvillim vjen nga sektori privat, është i qëndrueshëm. Prandaj ne dëshirojmë ta ndryshojmë komplet këtë. Tek sistemi i punësimit, nëse po patjetër. Aty nëse mos kalojë te sundimi i ligjit para se më marr fjalën analistët për çështjen e ne dëshirojmë e para të lidhim sistemin e arsimit me ekonominë. Çka nuk kupton kjo? Arsimi dual në arsimin e mesëm profesional, edhe arsimi i lartë profesional, të lidhet komplet me tregun e punës, nxënësit dhe studentët të kalojnë një pjesë konsiderueshme në punë, në praktikë i cila do të jetë me pagesë për 1 vit plot. E para, e dyta, financimi i bizneseve të reja, të rive që dalin nga sistemi e arsimit dhe të profesorëve. Mundi më saktë bizneseve, sa ta mundin më marr Regja do të pagu plotësisht për mënyrën komplet të re të riorganizimit të skemës së granteve dhe të subvencioneve që ne japim në gjitha fushët, në veçantë për promovimin e punësimit të ri, sepse raportet e auditimit, nuk kemi vlerësime politike, raportet e auditimit në 2 vitet e fundit tregojnë që pjesa më e madhe e subvencioneve që janë dhënë për promovim të punësimit kanë pas efekt zero. Pse kanë pas efekt zero? Sepse kanë shku, domethënë, aq të pakuptimta kanë qenë kriteret, saqë kanë shku subvencionet edhe për frizere nga Ministria e Inovacionit. E tani më thonë, çfarë inovacioni është një biznesi frizerëve? Ose për roletat shtëpive. Mos jenë shifrat shumë të mëdha, po kjo është një shembull se ku kanë shku, ku kanë përfunduar ndoshta një pjesë e konsiderueshme e subvencionit. Edhe në bujqësi, në Italia. Ne shpenzojmë afër 50 milionë euro në bujqësi, në subvencione edhe në grante, ndërkohë që statistikat tregojnë që sipërfaqet bujqësore nuk janë duke u rrit. Në veçantë në disa prej drithrave, ose importi i produkteve bujqësore nuk është duke u zvoglu si rezultat i subvencionimit të prodhimit të vendor. Një pikë besoj e fuqishme tjetër është kalimi i mbledhjes së TVSH-s brenda vendit. Tash bizneset paguajnë TVSH-n kur hyjnë në kufi. Duhet të jenë rreth mbi 400 milionë euro që shteti mbledh si TVSH përpara se malli të shitet. Këto do ta bëjmë, besoj, në 2 vitet e para, fillimisht duke e bë bashk administratën tatimore dhe doganore, siç e kanë plot vende, në mënyrë që të integrohen sistemet që të mos rritet informalitetit, mos ketë mundësi që të zhdukën diku në sistem ato. Në një debat që patëm me përfaqësues partive politike, Partia Demokratike e Kosovës e
kundërshtonash për këtë çështjen e bashkimit të këtyre administratave, duke u arsyetuar me dobësimin e simbolit shtetëror. Nëse më lejon, bashkimi i administratës tatimore dhe doganore është ide e kahmotshme. Edhe në qeverinë tha që 1 dhe 2 kanë pas plot rekomandime nga FMN dhe tjerë për bashkimin e këtyre dyve. Dhe unë kur jam bë ministri i financave, ka qenë një ide, një propozim për to. Unë kam punu konkretisht me ekipën e Ministrisë të Financave, kemi bë gati ligjin për agjencinë e hyrave që e quanim. Pra ka qenë ide e mbështetur edhe nga Partia Demokratike në atë kohë, por nuk ka arrit ligji të shkojë përpara për shkak të kundërshtimit që ka pas atë partneri joni e koalicionit dhe tash çka kanë bërë këta. Sa unë kam qenë në parlament, në opozitë gjatë 2 viteve, kanë sjellë ligjin e ri të TVSH-s, i cili jo që nuk i bashkon këto, po e byrokratizon më tutje institucionet që merren me mbledhjen e tyre, duke themelu edhe një agjencion që merret veç me menaxhimin me mbledhjen e TVSH-s. Ky është hapi i parë, besoj që gjatë mandatit mund të kalojnë në mbledhjen e TVSH-s brenda vetë. Dhe disa pika tjera që besoj në vijim. Faleminderit, vetë kalojnë te panelistët, u përmendën monopolet në ushqim, monopolet në tek gurthyesit, që është një sektor i rëndësishëm i ekonomisë Kosovës, por agjencitë e pavarura dhe ndërmarrjet publike. Si shihni nga konteksti analitik premtimin e zotit Hoti dhe funksionimin përgjithsisht të këtyre sektorëve? Që është sektor vital të ekonomisë të Kosovës. Do të kisha dash për mes pyetjeve që mos me bë analizë. Unë sepse është prezantimi i programeve politike, jo që s'kam mendim për këto çështje, po do jam funksion të bërës pyetjeve. Monopolet detyrimisht nuk mundën me kanë të këqija, sepse në qoftë se është pjesë e standardeve dhe i kam rri standardet e larta dhe tjerë su ne konkurrojnë. Monopolet të në këqija kur e ndalin konkurencën, si e ka çështja të gurthyst, edhe kur nuk janë të përcjellur me akte tjera, për shembull e ka derogimin e natyrës, nuk i ka kushtet tjera ambientale kësi. Me shembull konkret, e kemi kur u marru autostrada Arben Xhaferi, ku shkon ka Brezovica e shef fshatin Semaj, aty komplet është shkatru se është bë gurthysi, edhe pse është afër parkut nacional e tjetër. Domethënë këtë funksion besoj zotni Hoti e përmendi këtë monopolin, duke lënë supozimin se në monopoli është bë për favore partijake dhe të bizniseve, klientelizëm që është lidhur me parti caktuar, kur kishim edhe me gurthyse dhe edhe me veprimtari tjera, për shembull, jo naftën, jo importimin e ushqimeve, jo dumping këto tjera që i caktojnë. Domethënë kjo është një politikë që unë si e supozova që po e thot, domethënë nuk është politikë nacionale, po është politikë partijake dhe ka përfitime partijake në kuadër të asaj që danton politikën shtetërore. Tash, cilat do të ishin shtyllat e zhvillimit ekonomik që i shef Lidha Demokratike e Kosovës, ju i përmendni disa transformime, ndërto dhe transformimin e qeverisë për me qenë më efikase, se normalisht numri i ministrive detyrimisht nuk është që i përcakton punët më mirë, se ato drejtohen si thatë ju në departamente, në drejtori dhe përmes agjensive të ndryshme, dhe që mos me bë dualizëm, po mi bë efikase përmes buxhetit edhe përmes projektive, po edhe përmes nxitjeve të investimeve të huaja, se nuk është zhvillimi të ne si po konsiderohet, ju jeni ekspert i fushës, të shfrytëzimi i buxhetit edhe të rialokimi i buxhetit ose orientimi, sa është të reka e investimeve të huaja dhe të kushtet për të themi ekonomizim edhe për nxitjen e prodhimeve vendore që bën me gjitha këto që janë në funksion të zhvillimit, po që ndihmojnë krejt, ndihmon arsimin, ndihmon punësimin, ndihmon mirëqenien, ndihmon infrastrukturën, ngritjen, gjitha këto tjera. Gjën shkurt, tek monopolet, ato që po mendoj me monopol është ne jemi partia që në Zgjedhjet. Kjo nuk kupton që ne promovojmë konkurrencën e lirë, ekonominë e tregut. Në një ekonomi ku nuk ka monopole, përveç monopoleve natyrore. Në problemin e kemi pasur sa vite që janë kriju monopole administrative, me ligje, me vendime, me rregullore, me udhëzime të ndryshme. Monopole natyrore të në rastin tonë është rrjeti energjetik ose hekurudha. S'mund të futën mekanizmat, komplet mekanizmat e tregut, sepse s'mund është me ndërtu një hekurudhë tjetër ose një rrjet të ri energjetik. Po nuk ka asnjë arsye të me majt monopol në kontrollin teknik të veturave. Dhe çfarë thonë udhëzimet administrative? Thotë që me një region caktuar ku ka kaq numër të automjeteve nuk mund të hapet një kontroll e re
për vetura, nëse kapacitetet e kontrolës ekzistuese nuk shfrytëzohen x%. Kjo nuk ka asnjë logjik të ekonomisë të rregullt. Kushdo që i plotëson kushtet, sepse është vendimi i biznesit, nëse dëshiron me investu aty ose jo. Kushdo që i plotëson kushtet teknike për të hapur një kontroll teknik të zonë, është çështje e tyre. Tregu ka me rregulluar. Pra, përveç monopoleve që janë natyrore, asnjë monopol tjetër nuk duhet të ekzistojë. Edhe monopolet që janë natyrore duhet të rregullohen bukur strikt nga tregu, sepse mund të shfrytëzojnë pozitën monopolistike për të shkuar për të përfituar nga turistët të qytetarëve. Jo vetëm për të rritur çmimet, po për të mos ulur kostot e operimit. Ta zam, rregulatori i energjisë duhet të mbikëqyrë strikt kekun. Minierat që nxjerrin thëngjell edhe kecin, në mënyrë se si po operojnë kur i caktojnë ato shpenzimet e lejuara në baza vjetore. Ka mjaft hapësirë për të rritur efikasitetin e shpenzimeve, në mënyrë që ne fatura të shtëpia kur na vjen në fund të muajit, na vjen më lirë. Pra çështja e efikasitetit të funksionimit. Tani të shtyllat e zhvillimit ekonomik, besoj unë i përmenda pak më herë se si kemi qeveri, sepse ne jemi njerëz të provuar, nuk kemi tash që jemi duke kërkuar besimin, po ka plot njerëz që kanë kryer punë konkrete në mandatet e kaluara. Atë që puna e parë që duhet të bëjmë është atë që pak e thash, të riorientojmë modelin e zhvillimit ekonomik, ka një zhvillim ekonomik që vjen nga sektori privat, nga ndërmarrjet e vogla, nga bujqësia, nga inovacioni, e jo një zhvillim ekonomik që vjen vetëm nga investimet publike, kryesisht në infrastrukturë, qoftë rrugore ose infrastrukturë tjetër. E dyta, investimet e jashtme. Ne nuk kemi kapacitetet të nevojshme, të mjaftueshme për të financuar zhvillimin ekonomik të Kosovës. Sepse ta zonë në bankat në Kosovë, të gjitha kursimet janë diku 3.5-3.7 miliardë euro, për cilave kursime një pjesë e konsiderueshme janë depozita afat shkurtra, cilat banka nuk mund të japin kredi. E kemi edhe një fond tjetër që është prej nga privatizimi, që lidhet me dhomën e veçantë të gjykatës supreme derisa të kryen lanë që janë në procedurë si për mënyrë që të shfrytëzohet ai fond, ne kemi para pa fond zhvillimor, që do të shkojë për promovim të punësimeve të reja etj. Edhe kredit ndërkombëtare në veçanti për projekte të mëdha infrastrukturore që ne kemi nisur, por që kanë me komplet në gjysë, ta zonë projekti i funksionalizimit të plotë hekurudhave në Kosovë, dhe kjo mund duket abstrakte, por në rast analizave del që është shkruar kontrata, më duket është duke u realizuar. Është shkruar kontrata mas 3 viteve, ende nuk ka asnjë gjë konkrete në atë drejtim. Studimet tregojnë që kostoja e madrave që ne blejmë rritet për një përqindje bukur të lartë për shkak të kostove të transportit. Pse? Sepse ne kemi ndërtuar autostrada, por ne nuk e kemi funksionalizuar hekurudhën tonë, në mënyrë nga Selaniku të barti mandra deri në Prishtinë me përmes hekurudhës, dhe të bie për një 5-6% kostoja e përcjell malli në Kosovë. Po të investimet e jashtme në veçanti duhet të përmirësojmë shumë imazhin politik të vendit. Këto gjëra janë të ndërlidhura, nuk mund të kemi zhvillim ekonomik pa e heq ato që ne e quajmë riskun politik. Çfarë është risku politik? Pa e forcu shtetin ligjor në vend. Pa u siguru që nëse kompania A ka një kontest me kompaninë B, rasti nuk zgjat 7 vite në brenda sistemit të drejtësisë, po mund të kryhet në përputhje me standardet evropiane, edhe sistemi gjyqësor nuk është një kuti e zezë kur ne nuk e dim çfarë po ndodh, e shohim vetë ladhën që futen në sistem, dhe pas 7 viteve kur del prej sistemit nuk dim çfarë ndodh. Parim bazë e funksionimit të sistemit drejtësisë që mbështet ekonominë është që vendimet në sistemin e drejtësisë janë të parashikueshme. Kuptimin që ligji është i qartë, nëse ndodh ngjarja X, ne e dim cilat veprime duhet të ndërmerren në sistemin gjyqësor dhe cili do të jetë rezultati i fundit. Kjo i bën firmat që të respektojnë më shumë kontratat të njëra tjetër, dhe një element i rëndësishëm i tregut në Kosovë, dhe me këtë po mbaroj, është tregu i sigurimeve. Sot në tregun financiar, sigurimet marrin pjesë vetëm me 3%, që është jashtë çdo normalis. Këtu banka qendrore duhet të kryejë punën e vet, cilën nuk është duke kryer. Unë e kuptoj, dhe normalisht do qeveria jashtme do të respektojë pavarësinë e bankës qendrore në politikat monetare, por politikat monetare dhe roli i bankës qendrore, politika që i promovon banka qendrore duhet koordinohen ngushtë me politikat zhvillimore të qeverisë, për të pasur një sistem të sigurimeve që mbështet zhvillimin ekonomik, ta zonë duke fillu
prej ofertës që duhet kenë kompanitë të sigurimit për sigurimet në bujqësi, ose për sigurimet të biznesit, ose për sigurimet të kontratave që lidhin kompanitë e ndryshme, në mënyrë që të rritet diku rreth 20-30% pjesëmarrja e tregut sigurimeve në komplet tregun. Dora e shtetit, pak a shumë shteti nuk është që eliminohet në këtë zhvillim, po i bën politikat e veta ekonomike dhe ndikon në zhvillimin, si thatë, edhe në drejtimet, por ndikon edhe në kontrollën e këtyre investimeve. Konkretisht, ne kemi betelenkën që mbi 1 miliard ka marrë nga buxheti i Kosovës, edhe nuk ka pas asnjëherë një kontroll, ne nuk kemi agjenci që e kontrollon ndesh cilësinë, po s'kemi edhe fizibilitetin që e bëjmë ne. E bëjnë vetë ata, është pjesë e kontratës, a ne që mbetet si mshefsi profesionale, edhe ne nuk e dim ka kalon rruga. Ne gjithë kemi menduar që rruga do të kalon për shembull në për qafë dule, se do del në shtime. Tash ka po ministri që është i Banja, se ka kalu prej qafës dulles të erin Gjurgjic, edhe ka lidh me magistralen pej Prishtinë dhe huk magistrale. Tash nuk vjen prej Prizrenit të eri në Prishtinë. Për atë arsye se pjesë e kontratës, po thëmë shteti jep paret, a e ka he kontrolën, është që kompania vetë e bon ndërtimin, projekto dhe ndërto. Për Atena ka ndodhë që është bëhë ura, 7 km sa në për gry Kaçanikut, e ka prish grykën e Kaçanikut, ka zvoglu shpejtësin, e ka bëhë urën pjertësin edhe nalësin, dhe me thonë, ne faktikisht i kemi dhënë paret, kemi derogu natyrën, edhe kemi humbë. Nuk kemi njësi ose agjensi standardizimeve, si e kanë shtetet, tjera evropiane e cila është shkoni hinë në kontrol. E shef që nuk përdoret guri vulkanik, po përdoret guri gëlqëror i një firmës e cila e ka gurthysin, edhe që është i papërshtatshëm, edhe që nuk e ka qëndrueshmërinë. Ose nuk përdoret lloji betonit, pi flas raste konkrete, masi i kemi investimet më të mëdha. Gjithashtu, ne kemi dhënë shumë leje për gurthys, asnjëna nuk ka rehabilitu. Ka të shkoni ju e shifni malin e gjveshun edhe duket keq, asnjëni nuk ka marrë përgjegjësi. Ka mekanizma për me kontrollu këtë punë, zotë Tahiri, do të me pas vullnet politik? Jo, veç vullnetin, jo, ka dhe interesa, nëse t'ja ke dhënë firmën edhe ka marrë dikush një pjesë, nëse po do në me folë kështu. Atëherë normalisht që ai nuk e bën rehabilitimin. Kjo është mungesa vullnetit politik. Jo, s'është mungesa, është mungesa e përfitimit. Nuk është mungesa e po unë po flas për anën ligjore. Nëse për shembull qeveria e ardhshme e rregullon që na e përcaktojmë ka bjen trasa, jo kompania që japmi paret. Na e dim ka cilat qytetet duhet me lidh autostrada. Kjo është funksioni jonë, se paret nuk pjapin gjepit vetë, pjapin buxhetit, po flas pak me emocione, por janë pare shumë, edhe nuk jemi shumë funksional. Nëse i marrohet një fshatit edhe i bën shumë zhurmë atij fshatit një gurthys, ai duhet me dhënë kompenzim atij fshatit, ose me aboj sjellsin, ose me menaxhimin e meturinave, edhe në periudhën kur të mbyllet gurthysi duhet për rehabilitimi për 2 vjet, 3 vjet, më mbjell diçka. Po jap një rast konkret, sa nëse më lën 2 minuta të pastaj. Të kalojmë të një rast konkret. Ne kemi qenë në qeveri kur sepse kërkesa për autostradën e Dugaçinit është e kamotshme. Kur ne kemi qenë në qeverinë Mustafa, në fillim të mandatit kemi ftu Berzhin që të bëjë studim fizibiliteti nga Istovu, në Pej, Deçan, Gjakov, në Prizren. Për gjithat pjesë, për të bë, për ditë, domethënë, është kost efektive një autostradë e tillë. Dhe ata kanë në përfundim që duke pas parasysh numrin e automjeteve që qarkullojnë, numrin e banorëve që do të shfrytëzohet, sepse duket që ai aks i rrugës nuk është aks ndërkombëtar, është për brenda Kosovës, atë ajo popullsi nga Istogu Peja për të lidhur me Prizrenin edhe me Shqipërinë. Pra nuk është që vinë nga Evropa qendrore, nga Hungaria, Serbia. Nuk është që del as Mitrovic, bile që i lidh me këtë. Edhe ata erdhën në përfundim që duhet të rruga ekzistuese, duhet të zgjerohet, duhet të bëhen ato 8 pjetë edhe përpjet, duhet bëhen hyrje dalë të qyteteve, tranzitet për të kaluar qytetet dhe rreth rrotullimet në për vendbanimet caktuar. Dhe kostoja gjithë asaj rruge shkon te 80 milionë euro, nga Istogu deri në Prizren. 80 milionë euro. Ndërkohë që këta e lanë studimin e fizibilitetit dhe u morën një vendim politik pas një pasament teknik për të hyrë projektet të autostradë. Çka nuk kupton autostrada Dugaçini? Nuk kupton mas pari dëmtimi i madh i tokave bujqësore në pjesë, dëmtimi i madh i rrjedhës së drinit të bardhë, edhe më keq se sa në grykën e Kaçanikut dhe izolim komplet i gjithë atyre vendbanimeve dhe qyteteve deri në Prizren. Opsioni jonë që mbesin në ndej edhe këndej autostradës se nuk kanë lidhje. Në çaj është izolimi. Ne na duhet rrugë regionale që promovon zhvillim ekonomik.
Sepse kjo rrugë, ta zëmë, nuk është aks ndërkombëtar i komunikacionit. Propozimi jonë ka qenë që ne do t'i hymë kësaj pune, duke e zgjeru rrugën ekzistuese, duke mundësu shpejtësi më të madhe të automjetëve, duke evitu tollovit në trafik, por që qasja e bizneseve dhe qytetarëve të jetë plot, sikur në rrugën ta zon nga Prishtina deri në plani qeverisë, në mënyrë që nga nga Peja deri në Prizren, gjithaj aks rrugor të bëhet një farë korridori i zhvillimit ekonomik, siç është bërë nga Prishtina deri në Ferizaj. Njëjtën gjë duhet ta. Dhe ti kthejmë nëse më lejon projektit që ne prapë kemi nisur, që është lënë gjysë, është harru. Ujitja tokave bujqësore përmes Raduniqit. Sistemi Raduniqit ka kapacitete me shku deri në Soharek. 10.000 hektar i ka në ujitje për cilave më pak se 5.000 janë funksional. E ndam, ne kemi nënshkruar marrëveshjen për funksionalizimin e komplet rrjetet ekzistuese në 10.000 hektar dhe zgjerimi deri në 30.000 hektar, ku sistemi ujitjes zgjidhet deri në kodrën e dy ante e Drinit. Është kjo pjesë e financimit të Bankës Botërore me 13 milionë euro, të cilat kanë qenë bllokuar. Pjesë e Bankës Botërore edhe pjesa tjetër mandej. Është ndërprerja ajo për shkak të. Pra ky do të jetë prioriteti jonë. Do të kasoj ta pushini risi në plan programin e RTK-s krahasuar me plan programe tjera në sektorët ekonomik. Po tani asu na stramushi si jemi ekspert ekonomisë, po në rolin e komentatorëve politik, ne këtu në fakt përkujdesemi që jo vetëm përfaqësues të LDK-s, por të partive tjera të largojmë pak nga kjo koncepti i retorikave kogja boshe për me godit instikte të ulta zgjedhore, por mu koncentru në terma praktik ashtu si që dhe u koncentru. Tash po mendoj që diskutimi ka qenë kryesisht në këto terma. Po, por edhe këto terme nuk është që nuk e lodhen qytetarë, domethënë sepse do të zbërthehen kogja me një gjuhë më të thjeshtë, mënyrë që ditën kur ai shkon me votu dhe ta ketë të qartë se cilin drejtim po e nxon në këtë rastin konkret si profesori Hoti që shpjegoi cilin drejtim të zhvillimit ekonomik do ta merr Kosova. Dhe tani brenda këtij konteksti, domethënë brenda këtij diskutimi që e thash, unë po e ripërstres ato që unë do të dëshiroja ta shifja, ajo kauza e madhe e LDK-s për shembull arsimi, mungon kuptimin e fuqizimit, se ajo do të bëjë me 200 gjavita, me 200 audolla dhe me 200-300 tjerë eksperta, diçka në farë modeli që ka vojë Izraeli për shembull para 70 viteve aty kur ka kriju bazamentin e shtetit sepse ka filluar nga arsimi. Ose tash mund të jetë edhe ekonomia kauzë, po shikoj kjo ekonomia po shpërndahet në 5.000 drejtime, sektore, nën sektore të tjera. Sido që tjetë, tani ta bëjmë pak ma interaktiv, ndoshta ma dinamike, të provokojmë pak debat që mos duket që ne po bëjmë këtu vetëm rraf një tjetrit. Nuk është që as LDK-ja ka dalë kështu nga... Unë nuk jam mitari asaj që jo vetëm LDK-ja, për çdo parti politike që vjen këtu të bëj kronologji vetvetes, përderisa ne po shohim që ne si qytetarë të Kosovës ne po vazhdojmë të zombifikohemi në këtë vend. Është një deprimim kolektiv i cili nuk ka nisë dje, ka nisë 20 vite. Dhe ne kur analizojmë trajektorin qeverisë 20 vite, Ramushim korrekton nëse kam gabim, po del që kogja shumë ditë qeverisë keni ju nivelin lokal dhe qendror nëse i marrim në total. Do të thotë pas lufte jeni mo Champions League larg me pika për vendit të dytë në gjitha komunat të Kosovës. Shkojnë në komunat të Kosovës, pavarësisht që tash kanë vazhduar qeverisët edhe partitë e tjera dhe ato mund t'i krahasojmë me disa nga qytetet e Tanzoma asaj pjesës Afrikës Veriore, disa pjesë të sisteme publike të atyre komunave krahasohen me nivele subsahariane, nuk jam shumë të egzageru sepse syt janë për me pa, jemi pra vendi më i degraduar në kuptimin e ambientit të burllogimit në Evropë numër 1 dhe këtu ne nuk mund të themi që LDK ka dalë nga laboratori i të vëzhgjeve politik dhe ju s'keni pas dorë në kretë këto rezultate që ne i shohim sot, por flas nga aspekti negativ. Edhe në qeverisë qendrore që besa kogja keni pas mundësime qeverisë. Pra, për me bindë votuesin potencial të juj, unë pra po ripotencoj që është e deshtë me u kapë një kauzë shumë të qartë edhe me fuqizua ato tepër më shumë se sa me u shpërnda kështu me tema në aspektet ndryshme ekonomike. Por, tani konkretisht, kur flasim të ekonomia, nuk besoj që nuk e ka në plan zoti Hoti që është ekspert i fushës, por me siguri gjatë diskutimit tonë është harru. Unë e thash se si jam ekspert i ekonomisë, po ne e dim se si funksionon ekonomia në Kosovë. Funksionon si në parimin mesjetar me laura, do të thotë vinë malli në kufe, doganohet, mbushet buxheti i Kosovës,
që ato pare dalin prapë jashtë me ble në tomate, speca dhe që kemi nevojë në naftë për me jetu. Këtë ato pare për morën shumicën për diasporës si remitencë dhe përderisa ky koncept nuk ndryshon, ne nuk mpresim për shkak që një produkt i Kosovës në korrespondencë me parimet e MSA-s, ti po nxom ngres cilësinë e ambalazhimit, cilësinë e produkteve të tjera për me mujt me u plasu në tregun evropian apo atë rajonal zoti Hoti ku ne kemi nevojë. Po duhem të ndëgjoj për juve, cili është studimi juaj në kuadër të këtij programi ekonomik, sa më shumë me tema më praktik, më thjesht me kuptu qytetari të politikave sektoriale. Këto mund të ndërlidh njëkohësisht edhe zoti Rexha që ta racionalizojmë kohën që mos të marr shumë kohë, sepse kur flasim për politika sektoriale, për shkak zoti Rexha mund të ndërlidhet me universitetet publike, të cilat të zonë në peje kemi një zonë një gjeografi të bukur për turizëm, dhe atje jepet më shumë vende për jurista ekonomista, prezident po ashtu dedikum për turizëm, prap jurista ekonomista, madje edhe Mitrovic ku kemi metalurgji e tjera, ka prap jurista edhe edukim. Edhe edukim e tjera. Dhe këtu dyja mund të ndërlidhen konceptualisht gjatë diskutimit. Edhe pse po insistoj në studimin e politikave sektoriale dhe me bë sa më të qartë këtë dimension. Sepse pavarësisht ju e përmendi investimet e huaja. Unë jo rastisht e përmenda qeverisjen juaj 20 vjeçare me mënyra epizodike aty këtu në për komuna dhe në nivel qendror, se s'keni qenë gjithë në pushtet qendror, sepse është vështirë me edhe me qeverisë kështu par excellence është vështirë me pru investimet tuaja në një treg të tillë të vogël. Prandaj studimi politikave sektoriale të cilat mund të integrohen në politika të ekonomisë rajonale, të kompanive multinacionale, pse jo një në Serbi, një në Bosnë, një në Kosovë, e njëjta po domethënë, po e cila e kap një treg më të madh, 20-30 milionësh. Nëse nuk ecim drejt këtij drejtimi, unë shumë e shoh të vështirë që pavarësisht një qeverie po e nxom që me zero korrupsion, me të gjitha standardet më të larta të qeverisë, ka më qenë vështirë me ngrit këtë ekonomi me kaq pak potenciale. Do të jemi konscientë, do të jemi shumë modest në vlerësimet tona. Pra politika sektoriale të juaja dhe integrimi rajonal ekonomik. Faleminderit sipas programit tuaj. Po, faleminderit. Tash nuk du me ndur temën e debatës, se besoj që është praktik dhe besoj që është në interes qytetare me ndëgju konkretisht çfarë do bëni për fuqat të caktuara, po më lëni për një minutë më kthy pak në një temë që është më politike dhe më ombrellë gjitha këtyre temave. Ekonomia në Kosova nuk mund të zhvillohet ekonomikisht pa hequr riskun politik ose pa minimizuar riskun politik. Çka ne kupton kjo? Në qeverinë Mustafa, në nënshkrimi i marrëveshjes së stabilizim asociimit, ka dhënë sinjal të jashtëzakonshëm tek investitorët potencial, që kanë kuptuar që Kosova ka nisur rrugën drejt integrimit në BE. Pra stacioni i fundit është BE-ja. Kosova në ekonomi, në arsim, në shëndetësi, në gjithë sektorët duhet detyrimisht për shkak të nshimit MSA dhe për shkak të orientimit pro BE-s të Kosovës ti plotësoj të gjitha kriteret në për këto fusha që kemi. Dhe ka qenë lehtë për investitorët e jashtëm që të marrin veprimet e tyre për investime, sepse një vendim që merret për investimin nga një investitor privat, vendor ose ndërkombëtar, sheh perspektivën e afatgjate. Ai nuk pret që të marrë mallin A, ta bjerë në vend, ta shesë dhe të shkojë të shtëpia. Është një investim që duhet një 4-5 vite deri në 7 vite me kthy investimin, edhe më andaj me planifikuar një 7-8 vite me pas fitim, por është një perspektivë 10-15 vjeçare e biznesit kur investon. Pra, duhet ta minimizojmë riskun politik. Në qeverinë e kaluar, formati në cilin e ka marrë dialogu me Serbinë, duke hapur tema që eventualisht ne do të ulemi në tavolinë për të marrë një marrëveshje me ato terma të mëdha gjithëpërfshirëse, ligjërisht obligative me Serbi. Thuti jemi duke bërë për herë të parë shtetin e Kosovës dhe tash po ulemi në tavolinë të bisedimeve, e ka dhënë sinjalin më të keq për zhvillimin ekonomik në vend. Duke e rritur riskun politik, sepse investitorët, edhe vendorë, edhe ndërkombëtar kanë menduar prit ta shohim se çfarë bëhet në këtë proces. Dhe unë besoj që kjo ka qenë arsyeja kryesore që kemi disa vende që janë tash kanë avancuar këtë procesin e çnjohjeve, nëse mund me thujë si. Pra kjo është e para që duhet të bëjmë në qeverinë e ardhshme, të tregojmë stabilitet dhe parashikueshmëri. Një shpjegim që ta shpjegojmë. Kosova ka pagu dënime për shkak kontratave që s'ju ka përmbush me partnerët jashtë. Edhe ka pagu dhe ju kur jeni kanë. Edhe raste të tilla ka qenë rasti i pasaportave. Jo, megjithatë ka një garancim ndërkombëtare kur dikush investon këtu, pa marrë parasysh që është situata politike, sepse nëse ne bëjmë gabime, ne i paguajmë edhe betellenka sepse u friguam gjyqit ndërkombëtar. Do të thonë funksionojnë, mirë po ne s'kemi përgjegjësi për këto gabime.
Ne kemi pagu, besoj ju e dini shifrën, disa qindra milion janë pagu për një periudhë 4 vjeçare, vetëm denineve. Ajo që i duhet Kosovës është një qeveri stabile, me një program të qartë që ka përgjegjësi politike dhe përgjegjësi publike. Me një siguri në kuptimin që në atë moment që themelohet, formohet qeveria e re, votohet në kuvend, votohet një program, ka një parashikueshmëri për politikat ekonomike. Nuk ndrojnë duke themelu agjencione për TVSH ose për agjencione të ndryshme, ose duke ndru udhëzimet administrative, duke kriju monopole administrative. Pra duhet me pas parashikueshmëri. Vetëm kur t'i krijojmë, besoj, këto kushte, ne mandevon të flasim për politika. Integrimi në anën ekonomik nuk morëm Kalojmë te zotëria Xhaj, mandej të ndonim në temën e fundit se jam ka fundit mësonet. Unë besoj që kjo temë, nëse më lejon, besoj që kjo temë duhet më pa në kuadër të integrimit ekonomik në BE. Ka pas tendenca në 3-4 vitet e fundit që zona e Ballkanit të krijohet një zonë e veçantë ekonomike. Unë besoj që kjo nuk është në interes të Kosovës. Ne kemi pas qëndrim dhe ne kemi kundërshtu dhe si rezultat nuk është zbatuar, sepse kanë avancuar deri në atë mas këto lloj bisedash për të krijuar edhe një union doganor ballkanik, që ka qenë absurdi më i madh. Me në Jugosllavi. U promovu prapë në New York nga Vučići në tash. Ne kemi kundërshtu dhe kjo është arsyeja që ajo nuk është realizuar, sepse ka qenë krejt e përgatitur. Zotëria Xhaj, pyetje konkrete nëse bën. Qysh moti ju keni premtuar që fondin e privatizimit do ta futni në zhvillim? Po. Qysh Isa Mustafa, kur gjë s'është bë? Jo, me gjithë pengesat e mëdha. Mirë, po them te opinioni, që asi se janë të rjetë. Çfarë kemi bë? Në atë pjesë është e kemi ndru ligjin për AKP-n, i cili ka kriju bazën ligjore që qeveria, sepse AKP është bukur e pavarur në funksionim, kemi kriju bazën ligjore që mjetët nga privatizimi ndërmarrjeve shoqërore, të cilat i kanë kryer të gjitha procedurat në dhomën e veçantë të gjykatës supreme, të futen në buxhetin e Kosovës, po të mos shkojnë në shpenzime rrjedhëse dhe shpenzime të ndryshme, siç po ndodh tani edhe me deficitin buxhetor dhe me huazimin e brendshëm. Sa shuma e deri tashme që është grëmbullu, ku gjendet ajo shumë edhe sa jeni të shfrytzuar? Sa a keni ju në qeverinë tonë, ne kemi marrë 2-3 herë nga 4-50 milionë euro. 2-3 herë kemi marrë një shumë për AKP-s, e cila është lidhur 23 herë nga 40 dhe 60 milionë euro kemi marrë. Është lidh me investime kapitale, sepse kemi ndryshuar edhe ligjin për menaxhimin e financave publike, duke krijuar një mekanizëm të veçantë që ne e quajmë Komiteti Nacional për Investime, që i aprovonte projekte të mëdha, edhe e bën ato që e quajmë klauzulë të investimeve. Pra një ardhje në buxhet e cila shkon ndajmë pak në mënyrë racionale debatin, nuk shkon në çdo lloj projekti, po vetëm me projekte të caktuara të investimeve kapitale me normë të larta. Do të mundohem sa më shkurt. Zoti ka thënë vërtet, investimi në arsim nuk është atraktiv, po edhe prezantimi atyre nuk është të thënë tjetë shumë atraktiv dhe gjithmonë i kushtueshëm, se është çështje shumë komplekse. Parimet tona në arsimi kushton. Do të shtojmë investimet në arsim. E dyta është nuk është Ministria e Arsimit, s'është Ministria e Infrastrukturës, po është Ministria e Arsimit. Dhe së këndemi do të investojmë në cilësi, do të hyjmë në klasë, do të punojmë me mësimdhënësin. Edhe katërta është, do të kthehet roli i arsimit shoqëria atë që e ka, përfshirë punësimin. Një shembull, arsimi do ta luajë rolin e vet në diçka që pak përmendet, e ka shumë vojtje aty. Për shembull, imazhi i një shteti nuk ndërtohet vetëm a shkojnë 50 vjet mu taku me 6 femra në Bruksel, e lanë ministrën e integrimit në shtëpi, po i ndërtohet edhe përse brendi. Për shembull, i ke komunitetet Roma, Ashkalie dhe Egjiptian, të cilët janë një turp i madh për shoqërinë kosovare, një komunitet i vogël. Arsimi do të ketë rol të madh në kuadër të një qasjeje tërsektoriale, ndërsektoriale, që për 3 vjet të rregullohet gjendja këtyre komuniteteve. Është vërtet e patolerueshme që ne ta ndërtojmë imazhi i shumicës i një shteti, edhe vedia shtetformuese tregohet në trajtimin e pakicave. Mënyra që i trajtojmë ne, janjevën, kroatët, në zonën e Letnicës, ikja atyre tregon shumë keq për Kosovën, me nevojat për investim aty edhe për me ndihmu atyre komunitetet janë aq të vogla sepse është fjala për komunitete të vogla. Prandaj edhe niveli simbolik nganjëherë është i rëndësishëm, sidomos rastin e kroatëve. Investimet cilësi do të shkojnë këto nuk janë zbulimet tonat. Ne nuk do të bëjmë revolucion sepse këto gjëra dihen, veçse do të jetë një qeveri normale.
Për shembull, po investove në edukimin parashkollor, ke investu në cilësi pas disa vitesh, e ke ndihmu nanën edhe prindin që me pas kohë të lirë, edhe ke rritë socializimin e fëmisë, ke ndiku në formimin e fëmijët mirë. Plan programet, besoni, jeta tash pa marrë parasysh është atraktive këto. Jeta u nxihet me simdhënësve me plan programet që ata nuk e din çka me bë me to. Do ta lehtësojmë jetën e tyre sepse ne bashkë me ta do t'i bëjmë mënyrën e duhur të plan programeve. Edhe tekstet në kuadër të saj, tekstet do t'i shohim si një pjesë e një qasje ma sistematike, jo me shku me ble tekste me adhon arsimtarit me thonë punon si pas këti. Teksti është ndihmës e arsimtarit, jo arsimtari robi. Do më thënë, janë disa parimet të cilat ne do ta ndrojmë paradigmen e të vepruarit. Shkolla do të fuqizohet. Para kohën kur kam qenë unë nxënës dhe zotni Ramushi, shkolla ka qenë prise teknologjike, po edhe komunitare. Ku është sot shkolla? Ne do ta kthejmë shkollën. Shkolla do ta ndihmojë familjen në përballjen e sfidave ditë sotme. Na jemi të vetëdijshëm se kjo do të jetë shumë e dobishme pa ata, paçka se kjo nuk është shumë atraktive, nuk e s'mundesh me shit po ena, sa ajo ndihmon një cikël reformues në arsim është 10-15 vjeç. Minimumi një cikli reformues është 7-8 vjeç. Ne nuk do të nisim një veprime me ndërtu shkolla, me ndërtu plan programe për një vjet. Nuk shkon ashtu. Ndërtimi shkolla që e bëm ku ta di unë. Ne do të nisim një cikël gjatë edhe një marrëveshje, ne do të donim të arrijmë marrëveshje kombëtare që ka duhet me shku arsimin 15 vitet të ardhshme, zoti Kastrati duhet të jetë cilësia, edhe miqtan po na thonë, duhet të jetë cilësia, leni mua pos ku është e domosdoshme infrastrukturë. Në këtë kontekst, çka keni me bëj ju me këto universitet publike, që janë rihap, që janë hap të reja, më thani. Përmendon në kontekst pyetjes më përpashme. Edhe nuk do të zgjat shumë sepse mendojmë se është shumë një ide e qartë. Ne do t'i inkurajojmë, ne nuk do të veprojmë si përpara të themelojmë universitete politike. Ne do t'i inkurajojmë këto universitete që të ndihmojnë në heqjen e atij kapaku prej fëmijëve të shkollës mesme, çndrohen në universitetet të shkencave të aplikuara sipas zonave që i përmendët ju pak më herët. Mitrovica nuk ka nevojë edukim edhe juridik edhe ekonomik. Mitrovica është metalurgjia, makineritë prodhuese elektroteknika. Ato Mitrovica mundet krejt rajonit me i shërby, jo vetëm Kosovës. Ferizaj është rasti historie e suksesit. Pse mos të ndihmohet Ferizaj? Ferizaj vetëm penalizohet, nuk vetëm sa e kufizojnë, nuk e lënë t'i përdor mjetet që mund t'i realizojnë. Ju i hekni gradualisht ato barjera, në fakt ato plan programe drejtime të cilat nuk janë nevojshme për zonën. Ju ish dash me qenë ketanën këndej. Po, duhet të jenë vetëm pikrisht, duhet të ketë vetëm plan programe relevante që ju hynë punë fëmijëve e jo ekonomistit bëhet kamarier. Jo, pikrisht është ajo që po thoni. Ne do të inkurajojmë. Po ashtu njenin prej këtyre do të lejojmë njenit prej këtyre institucione të konkurojnë në ministri që të bëhet universitet ndërkombëtar i shkencave të aplikuara ku do të pranohen të gjitha ata që kanë kryer shkollimin jashtë vendit, sepse e dim sa të dëbuar janë tash, që kanë kryer shkollimin jashtë vendit të pranohen në 1000 universitetet më të mira me automatizëm. Ju jeni në ato në andej sepse kërkoni votën dhe prandaj në kontekst këtij diskutimi ju keni koston elektorale me përgjigjen. Ose i përqen dikujt atje poshtë ose si përqen përgjigja juaj. Prandaj do bëjmë debatin këtë mënyrë. Çka po dua të them, në çështjen mbarkombëtare, un kam kërkuar pak kombëtar për arsimin, ka vend për gjithë. Këtë po dua të them. Ne gjithë jemi pak. Faleminderit. Faleminderit shumë zotërisë. Po kalojmë te çështja më e ndjeshme, për cilën besoj se ka më pas edhe interesim më shumë panelistëve dhe debat, te çështja e dialogut dhe marrëveshjes finale me Serbinë. Pa marrë parasysh pej asaj që thotë zoti Hoti se kjo promovimi i një marrëveshje gjithë përfshirë se e kalon ana zhvillimin ekonomik Kosovës, kjo është një kërkesë pothuajse në një stad urgjent të bashkisë ndërkombëtare. Është përmend korrigjimi i kufijve, shkëmbimi territorial, është taksa që është aplikuar ndaj Serbisë, cili është qëndrimi i RTK-s përballë këtyre 2 apo 3 opsioneve. Tash zoti Tahiri është marrë me këtë temë, nuk e di për zotin Kastratin. Intensivisht besoj. Edhe me shkrimë. Sa është marrë me këtë temë. Qëndrimi jon si lidhje demokratike është besoj qartë. E tash e 30 vjet bëjmë dialog. Edhe dialogu sigurisht nuk ka alternativë. A është në interesin e Kosovës që sa më parë të normalizoj marrëdhëniet me Serbinë, me Bosnjën, me gjitha vendet, por në veçantë me këto dyja, sigurisht që po. A duhet ne të ulim në tavolinë bisedimeve që të arrijmë një marrëveshje, të rishikojmë edhe shtetin e Kosovës, edhe kufit, për të marrë një marrëveshje përfundimtare me Serbinë, unë mendoj që jo,
edhe LTK-ja mendon që jo. Ne duhet të avancojmë në fuqizimin e brendshëm të shtetit Kosovës. Të avancojmë pra aq sa është mundur në integrimet euroatlantike. Kjo është e qartë. Mirë, po si do të bëni ballë presioneve ndërkombëtare që marrëveshjat kryhet para zgjedhjeve në Amerikë. Po flasim me terma shumë thjeshtë, shumë konkret. Ramushi ka qenë naturrjedha, kur në vitet e 90 ai është kërku rrugovës atëherë dhe LTK-s me marrë pjesë në zgjedhjet e Jugosllavisë. Njëshe me qenë në parlamentin e Beogradit dhe me bënë opozitën nga brenda për të shërbit ju kemi ballë. Pse kemi ballë? Sepse orientimi jonë ka qenë i qartë. Nuk Kosova shtet diçka e ngjashme, kupton që të integrohemi në çfarë do lloj segmenti me politikën. Ato që po do të thonë është shteti i Kosovës, shteti pavarur i Kosovës në kufit. Ata po kërkojnë me pezullu taksën, se është letra quintet. Tash kjo është çështje tjetër, vetëm ti ndajmë gjë. Fal. Çështje tjetër. Kosova si shteti pavarur i pranuar ndërkombëtarisht, siç e ka shpallur kushtetua, në kufit në cilën është shpall pavarësia e vendit. Është projekt i përhershëm. Pikë. Besoj në këto i padiskutueshëm. Kushdo që mendon ndryshe e ka gabim dhe veç digjet në politikë, sepse ne nuk guxojmë asnjë qytetarit të Kosovës, ti krijojmë një pasiguri duke thënë që për shkak të presioneve dhe kërkesave të ndryshme, hajde të ulemi edhe një herë. Kanë mbaruar negociatat e Vienës, disa prej këtyre që jeni këtu keni qenë edhe pjesë, ato dhe është mri një kompromis. Kompromis për shtetin e Kosovës ka qenë plani atysorë. Sot ne jemi të bllokuar me plot vendimarrje për shkak kushtetutës tonë, që është mri atëherë, e cila na bllokon ta zonë mi bërë reformën në arsim. Pa i marrë edhe 2/3 e komuniteteve. Pakisni nuk mund të ndrojnë ligjin e arsimit, ose ligjin për zgjedhje, ose plot ligje të tjera, cilat neve ne kanë lidh durt. Po ky është kompromisi që ne kemi bërë si komunitet shumicën, si shqiptarët e Kosovës për shtetin e Kosovës. Pra nuk ka diskutim për këtë çështje. A duhet të ulemi në tavolinë të dialogut? Menjëherë, sapo të formohet qeveria e re në Bruksel dhe në Prishtinë, me ndërmjetësim të BE-s, me involvim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Këta janë dy partnerët tanë që kanë qenë përfshirë në dialog. Jo partnerë tjerë nga lindja. Askush tjetër përveç tyre. Nuk diskutojmë asnjëherë me Serbinë pa ndërmjetësimin e BE-s dhe pa involvimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Zbatimi plot i planit të Ahtisarit, avancimi i marrëdhënieve që kemi me Serbinë. Unë besoj që pavarësisht kësaj, sepse unë jam i bindur në një gjë, pra se unë mund ta kuptoj politikën në Kosovë dhe në region dhe më gjerë, që në këtë, ndoshta në 5 vite të ardhshme, 10 vite të ardhshme, dinamika politike në Serbi nuk lejon me shpresu që ata do të ndrojnë qëndrim sa i përket pranimit të pavarësisë së Kosovës. Po çka do të kupton kjo? Ne duhet të dy senatorëve amerikanë të cilët kanë ne duhet të mësohemi të jetojmë me faktin që Serbia edhe për një kohë nuk do të na njeh. Po kjo nuk na bën neve që ne të ulemi në tavolinë dhe të rishikojmë gjërat. Përkundër, duhet të forcojmë shtetin ligjor, duhet të rrisim numrin e njohjeve, duhet të avancojmë në integrimin në BE, pavarësisht se nuk mund të bëhemi vend kandidate, nuk mund të integrohemi pa i njohur edhe për këtyre 5 vendeve tjera, dhe të presim për ditë më të mira. Nuk kemi rrugë tjetër. Nuk guxojmë tash të kthehemi për shkak se Serbia, se ky është diskursi politik që është krijuar në 2 vitet e fundit në veçantë. Që shiqo se kemi prek murin, e kemi një Serbi që s'po pranon as njohjen në asnjë formë, hajde tash të ulemi të bisedojmë. Unë mund të pajtohem ose mos pajtohem ju për kam rolin e moderatorit. E kam një pyetje mandej të kalit patëm deklaratën e 2 senatorëve amerikanë të cilët kanë në Prishtinë dhe në Beograd, do thonë që njëri prej tyre tha që marrëveshja nuk do t'ju pëlqejë të dy popujve, duke lënë të nënkuptohet se mund të ketë negociata për një kompromis më të dëmshëm. Tash nuk i di detalet, edhe nuk i di çfarë nënkupton ajo marrëveshje që është e dhimbshme për të dy palët, po unë besoj që Shtetet e Bashkuara kemi aleatin më të fuqishëm dhe në çdo prononcim publik të zyrtarëve të lartë të SBA-s kanë bërë qartë që ne kemi njohur pavarësinë e Kosovës, shteti i Kosovës është i pavarur, është realitet në Ballkan që duhet pranohet sa më parë nga Serbia. Po me leje veç edhe një shtesë, po Kosova tashmë ka dhënë shumë në negociata, por edhe në fazën e ardhshme janë karakteri unitar i shtetit, sovraniteti nuk sjellën në pyetje, qeveria i merr përgjegjësitë e negocimit, edhe e treta ajo më e rëndësishme, nuk do të lejojmë ma debate të cilat vijnë qoftë nga skena ruse, qoftë nga interesat e një personi apo disa personave që me mbajt popullin pezull për 2 vjet për gjoja bashkimin apo ndarjen e ato janë skema të rrezikshme edhe nuk do të pinë ujë ma në asnjë kuptim edhe në asnjë kombinim me qeverinë e re. Po, shtu tash, kjo është shumë më komplekse se sa si ekspozohet me këtë lloj diskursi me
me përgjësime. Çfarë po du me thonë me këto me përgjësime? Tani nuk preket shteti atisarit avancimi në BE, sundimi i ligjit do të fokusohemi dhe jo në humbjen e kohës si shta zoti Hoti për temat e sot veç që diskutum. Po para se me dalë të kjo, leni të them këtë që tani nuk jemi në vitin 99, kur këtë bota ishte në anën tonë me bombardu urat në Beograd dhe Novi Sad dihet për arsye të gjenocidale në Serbi. Mirë, po jemi më komod se nuk kemi luftë. E dyta, atëherë kemi qenë luftë. Po nuk kemi komod në rrafshin e kështu në kontekst të lëvizjes dhe evolimit të marrëdhënieve ndërkombëtare, sepse nuk do të bëjmë analiza me intuit, jo ne këtu, po në përgjithësi po ftoj, do të bëhet analiza me njohje të koncepteve se si funksionojnë marrëdhëniet ndërkombëtare, se si evoluojnë ato gjatë kohës, se lere më për 2 decenje, pastaj edhe drejta ndërkombëtare, raportet brenda rajonit të Qarit, raportet transatlantike etj. Dhe në këtë kontekst ne do të më shqyrtoj edhe zgjidhjen e çështjes së dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Në asnjë mënyrë, ama bashkë në asnjë mënyrë ne nuk guxojmë të bëjmë debate me diskvalifikime dhe pa vizion me partnerët tonë strategjik. Dhe çfarë nën kupton kjo vizioni me partnerët tonë strategjik në rastin konkret? Do të flasim me referenca dhe jo me përgjithësime terminologjike. Dhe cilat janë referencat? Ke letrën e Trumpit, që i dërgon 2 presidentëve dhe thotë njëu janë në fund. Ju ftoj atje me pi çaj në shtëpinë e Bardh. Ke letrën e Quintit që përfaqëson GDP në botës, e cila thotë qartë shqip e zeza mbi të bardh, se ju duhet ta pezulloni taksën, Serbia do të stopojë lobimin për çnjoje dhe të vazhdojë dialogun, në nën theks e përdor edhe çështjen e kompromisit. Çfarë ne kuptojnë, mund ta zbulojnë gjatë dialogut. Një është e sigurt. Unë jo vetëm që e kam PhD në marrëdhënie ndërkombëtare, po edhe një njës shumë mesatari këtyre çështjeve e kupton që në gjatë procesit të negociata ju të gjitha detalet bëhen transparente, sepse kështu ka qenë edhe në kohën e Rambojës, sepse ofrohen disa drafte derisa të vihet në një moment kur nuhatet edhe nga partnerët strategjik, edhe nga ndërmjetësuesit, edhe nga facilituesit se drafti është aty dikon afër dhe pastaj fillon me negociu. Kjo do të ketë parasysh. Tani presioni më fal veç të përfundoj. Presioni pse po them do të më pa në kontekst të këtyre zhvillimeve gjeopolitike, sepse nuk është kjo politika jo në brendshme, jo vetëm në rastin e Kosovës, por të çdo shteti me kapacitetet çfarë kemi ne, e aq më shumë kur kemi projekcion ekskluziv i Shtetit Bashkuar të Amerikës me zyrtyre si Britania të tjera, nuk duhet pa këtë sikur është presion që ne me i bë kompromis Serbisë. Politika brenda shtetit është koqa shumë një fa konkurencë për ide, por geopolitika, e kam thënë këtu po përsëris, është ajo e cila e përgjigje se cila është në fakt e vërteta lojës politike që po luhet në Ballkan. Kemi të bëjmë për herë të parë mas 20 viteve, sepse atër përveç që na kanë bombardu Serbinë për neve, ka qenë një projekt liberal botëror ku SBA mendonte se tani më nuk ka dualizëm në raport me Rusinë, filloi ky projekt i madh liberal dhe po avancon përpara dhe ja ku jemi sot kur bota është më e qartë se sa kurrë. Edhe prandaj thash që do të më bëjmë me vizion strategjik në këto diskutime. Tash në rastin konkret, ne në Ballkan jemi shumë të vetëdijshëm që ekuilibrat gjeostrategjik mes SBA-s dhe mes Rusisë kanë filluar me u prish. Nuk janë ata që kanë qenë para 10 viteve. Kemi që Rusia po avancon shumë përmes territorit sërb në Ballkan, ne kemi pa provokimin në Malin e Zi dhe mos harroni se Kosova pavarësisht që është në KFOR është në 244 dhe është këtë ndryshe po të ishte antare e NATO-s. Dhe mbi këtë bazë Shtetet Bashkuara të Amerikës ashtu po observoj unë, po bëjnë presion që të arrihet sa më shpejt kjo marrëveshje gjithë përfshirëse obligative ligjëruse që me ik kësaj status quo, sepse letra Quintit thotë nuk bën status quo. Ne po e dimë që status quo po i konvenon Rusisë. Po i konvenon Rusisë, sepse duke e ftu veten në këto procese, pa ftu na hiç perëndimi, po bën këto procese destruktive brenda Ballkanit. Dhe tani në terma konkret, ju jeni në qeverinë e ardhshme, po e fitoni, edhe tash ju e kemi kërkuar me pezullu taksën immediately këta, thonë më njëherë, sepse e kanë kërkuar edhe përmes letrës së Quintit. Çfarë do të bëni ju? Kemi një 6 minuta në dispozicion. Konkretisht, ata thonë pezulloni me njëherë taksën. U shpresoj që vjen javën e parë, diku një 8 ditën e parë, ka mundësi që të ketë një vizitë e një Po tash figure shumë madhe të shërbos. Në për debata hezitoj të përgjigjem kështu në pyetje hipotetike të zanë. Nëse të bëhet kjo pyetje se kishe vepruar. Unë besoj që nëse udhëhiqemi nga një qartësim nga disa parime të funksionimit, ne mund të arrijmë rezultatin e duhur. Ajo që mund zakonisht më pengon edhe në debate, diskursin e përgjithshëm, jo vetëm në këtë avolinë këtu, është që
qëndrimet tona dhe ndaj dialogut nuk duhet të kuptohen si qëndrime kontekstuale, në kuptimin që të shohim si janë marrëdhëniet në region, ta shohim cila është pozita e Rusisë sot në botë, cili është qëndrimi i SHBA-s dhe hajde ta formojmë një qëndrim. Se po të niseshim nga këto, beso sot që projekti i pavarur i Kosovës, Kosova e pavarur nuk do ekzistonte. Ka pas një vizion të qartë ka po dojmë shku, edhe ti insiston në projektin tonë politik, i cili është i pranueshëm, por që konteksti politik në moment caktuar nuk është i favorshëm për me realizu plotësisht atë. Jo, në këtë rast ne kemi një projekt që ne konsiderojmë të finalizuar. Cili është projekti i finalizuar? Shteti i Kosovës. Po pra, këtë po them. Ne finalizuar është komplet për ne, por ne kemi problem për të integruar në NBE edhe në OKB, për shkak se antarë përhershëm të Këshillit të Sigurimit ende nuk na kanë pranuar. Po tash, a nënkupton kjo që ne të ulim të rishikojmë sovranitetin tonë për të pranuar atje? Natyrisht që jo. Ne udhëheqemi nga 3 parime, i tha Xhaviti me shumë saktësime. E para, që kemi prezantuar dhe gjatë këtyre 2 viteve kur u hap tema e korrigjimit të kufijve. E para, karakteri unitar i shtetit. Nuk mund ta diskutoj askush. Çka nuk kupton kjo? Nuk ka riorganizim të pushteteve lokale që marrin kompetenca administrative. Kompetenca të caktuara. E dyta, kufit janë të paprekshëm. Këtë janë rregull, po si do t'i përgjigjesh ftesës për pezullim të tarifës? Edhe rrutja e frymës së Kushtetutës së Kosovës. Do pa di po i kësaj përgjigje. Jo, nuk po i, tash po dal po. Pra, nuk bëjmë qëndrime për dialogun dhe për çështje fundamentale, duke i marrë parasysh rrethonat kontekstuale në një moment të caktuar. I kemi këtu 3 parime të cilat do t'ju përmbahemi edhe në procesin e dialogut dhe tek taksa ne do të avancojmë tek reciprociteti i plotë. Besoj që janë krijuar edhe kushtet ndërkombëtare tek partnerët e BE-s në veçantë që një masë e tillë nga futja e zbatimi parimit e reciprocitetit të tillë ka me qenë mund të jetë e papranueshme, por është një masë do të jetë shumë e papranueshme nga BE. Ata vile edhe tarifat këtu qartë. E arsyeton Kosovën sepse sot ke rreth 20 e sa marrëveshje që janë nënshkruar me Serbinë, për cilave në bazë informatave që kemi, janë një 17 apo 18 që janë anuluar nga gjykata kushtetuese e Serbisë. E atër duhet me pa, duhet mullë. Nuk e pranojnë ata reciprocitetin BE-ja, sepse ata edhe tarifat, këto barierat jo tarifore kanë thonë me hjek. Unë besoj që jemi me një moment tjetër tani, nuk do të merrem kështu me gjërat vogla, po problemi duhet me shku në kry, sepse kemi dialogu 7-8 vjet me Serbinë, kemi treguar vullnet të jashtëzakonshëm, sot ta zonë diplomët që lëshohen në Kosovë nuk pranohen në lugin përshëves. Avancimi i asaj që thatë shtetit atistorit, kërkush s'po përmend këtu karakterin unitar, korrigjimin dhe kufit. Është në rregull kjo. Plani atistorit ka qenë kompromis për shtetin e Kosovës, tani gati është jemi në punë kryer. Po në fund. Këtë rregull, është po çështje e kryer, finalizuar, si tha edhe po tani çështja është kjo. Ju vetë përmendet avancimin në rrugën e integrimit drejt në BE. 5 nuk na kanë njohur në BE, prej tyre 4 në NATO. Dhe tani, domosdoshmërisht kjo po shkon përmes njohjes nga Serbia. Jemi shumë të qartë që një Serbi e cila ka ndryshuar kodin penal me i akomodu integrimi në BE i Kosovës nuk shkon përmes Beogradit. E këto po do të thonë, po do më ndëgju, jo përmes Beogradit, përmes njohjes nga Serbia. I Kosovës edhe i Serbisë në BE ka më shku bashkërisht. Jo përmes Beogradit, përmes strategjike për ne, do duhet ta shfrytëzojmë që Gjermania ta Unioni Evropian për shkak të politikës, më fal, ndëgjoj. Vetëm një sekond. Unioni Evropian, edhe jo dhonë e dim, për shkak të natyrës së vetë unikale nuk i pranon 2 shtete të cilat nuk e njohin njëra tjetrën. Ata nuk e pranojnë, edhe që kanë çështje të hapura. Pikë si pranojnë. Prandaj po them, jo përmes Beogradit më shku, mos më keq interpretoni. Po shkon përmes njohjes së dyanshme. Edhe si më arrit edhe kjo njohje me një Serbi që edhe ju e potencuat e cila edhe kodin penal e ka ndruar për me akomodu ata kriminalë. Nga funksioni i analistit për pavarësisht kish me çet propozimin. Serbia, jo unë s'pogari për Serbia do të ballafaqohet. Tregojnë ndaj që parimet tona për dialog. Në këtë rast Serbia ka më ballafaquar para neve se është më afër kapitullit të 35 apo 36 ku do të bëjë një kufit të vet. Apo në shkurt. Në Rambuje kam qenë edhe unë si pjesë e ekipit të ekspertëve dhe besoni realiteti jashtëm nuk dallon shumë prej asaj çka të vjen si propozime të brendshme. Janë disa zëra, i quajnë zëra, ato si për shembull çka bëri Demaçin, bllokimet të tjera, po ato nuk janë esenciale për procesin. Zakonisht ajo që e shohim lajme zakonisht shumë afër asaj që ndodh edhe në prapaskena sipas përvojës time. Përse brendi, ne jemi tash shumë më mirë se që kemi qenë para 2 viteve kur dolën ato hipotezat për shkëmbim kofive, ku ta diçka ne, përse brendi është shumë të qartë. E dyta, ekipi qeverisë së re nuk do të mendoj ku shkoj negociata më thret Haga, as më thret Haga, nuk do të ketë hendikepet e caktuara të cilat mund të jenë edhe burime të negociimit dhe të presionit ndaj negociatorëve. Edhe e treta, në ekipin e zotit Trump nuk e kemi një John Bolton i cili ka qenë një
tepi tillë, hajde ta arrijmë marrëveshje shpejt. Ajo është biznes. Komuniteti i inteligjencës, ashtu si quhet në Amerikë, funksionon. State Department, administrat, kongres, senat, dhe nuk varet nga një individ. Unë jam marrë 4 vjetë, ditë për ditë, di çka ka bë Amerika, di si funksion. John Bolton ka qenë dikem shumë i fuqishëm në politikën jashtë amerikane. Jo, për individët. Qëndrimi ju është i qartë, për dialogu na vesh mujmë me pajtu, me ju përgëzu, është qëndrim pro shtetit, dhe që me mbajtu nuk shoftë që dikush tjetër mundet ndryshe me vepru ndryshe edhe mos të penalizohet edhe nga kushtetuta edhe nga qytetarët, sepse pa marrë parasysh presionet, unë pajtu me bushteta si do të kështu. Në Kosovë është e sovrani pavarë, unë i ka kufit e vetë, është këforim kufit, e kemi një gjendje qëfare e kemi dhe ne nuk mund me askend bisedojmë atë që e thatë ju zotë Joti, me askend mund bisedojmë për të qështje që janë fundamentale që shtetit Kosovës. Pa marrë parasysh drojën tonë si analist, se a mund të qëndroj ose s'mund të qëndroj, po kjo është qëndrim që duhet me mbajtë, se qëndrimi politik nuk matë ndryshe. Do me thonë nuk matë ndryshe dhe është mirë. Tash, pyetje konkrete, keni 25 deputet, tash, momentalisht. Do me thonë, jeni të mirë se keni dalë pak të pastër, me 120 kandidat, pa ndonjë parti të vogël si kishim ma herët, dhe do me thonë, vota nuk hupet, po koncentrohet. Tash, si jashtëm, nuk logarisë që keni mera ma pak se 25, duke ma parasysh që keni arrit një konsenzus me një kader 3 që është përfolë si është Vjosa Osmani, që do me thonë, do të rritët. Momentalisht në këtë gjendje kësu si një partia parë, ndoshta e mbani edhe sa e parashif një rritjen që në këtë rrethana të reja pimarë vetëm këto rrethana që janë procedurale. Do me thonë, jeni 110 kandidat, do me thonë nuk ju pas një vot, jeni këtë partisë, pastër, hini me një ftyrë të re që nuk është e përfolën për korupcion, për të kësi, për krejt ato titër. Me listë të pasër. Me listë pasër, keni kriju një përkrahje rreth kandidatit, një konsenzus që është për gëzim, e keni bërë si kolektive përkrahjen, dhe sukur që po e zgjoni elektoratin e fjetun të LDK-s ma herët, ose të popullit votues të ri. Nëse rritët dalja në zgjedhje, do me thonë unë e shoh favor për juve si koncept partisë Qendrës Djathtë. Një përgjigje të shkurt, Po, nga të dytë. Më besoj që në këto zgjedhje ne hymë më të përgatitun se asnjëherë më përpara. Në 2017 kemi pas vështirësitë tona, krijimi i koalicionit PAN e tjera, por në këto zgjedhje ne jemi favorit. Tash nuk bëj vlerësime kategorike siç po i ndëgjoj disa oponent politik kur thonë që ne do t'i marrim kaq vota sikur janë ata vetë që do t'i shkruajnë ato vota, po gjitha vlerësimet ne na nxjerrin fitues me një diferencë konsiderueshme nga partia e dytë. Sa është kjo konsiderueshme? Unë besoj që ne duhet kemi një 7-8 mandate më shumë se sa partia. 7-8 mandate më shumë se partia e dytë. Ato që jemi të interesuar është që ne të krijojmë një qeveri nesër, një qeveri stabile me shumicë shqiptare, spaku 61 deputet të jenë nga partitë shqiptare në Kuvendin e Kosovës, eventualisht me komunitetet jo serb, në mënyrë që mos rrezikohemi në çdo mbledhje të kuvendit, në çdo mbledhje të qeverisë. Unë besoj që kështu japim vend një qeveri stabile dhe krijojmë atë parashikueshmërinë pak më afatgjate. Ky vend është lodhur duke mbajtur zgjedhje çdo të dytin vit. Pse po ndodh kështu? Sepse krijojnë koalicione krejt jo parimore të bazuar në interesa të ngushta, vetëm për të mbajtur, për të zgjatur edhe pak qëndrimin në pushtet, siç ka ndodhur ta zonë në 2 vitet e fundit. Zoti Reza, 1 minutë lutem. Jam shumë optimist. Këtë e bazoj në entuziazmin që po e shoh në terren, është fushata ime e parë, edhe e bazoj në oponentët tanë politik, të cilët nuk post ndonjë premtimi shumë të madh, nuk shoh që kanë oferta fiktive, do ta luftoj korrupsionin i korruptuari, ose nuk janë shumë bindës. Konsideroj që ne kemi ofertën më të mirë dhe po e ndërtojmë mbi entuziazmin e patë në tubimin në Prishtinë. Edhe ju të dytë keni drejt me bë nga një parashikim. Koalicion pas zgjedhor, pyetje në kontekst asaj që tha zoti Joti. Tani në përmbyllet e emisionit. Po pyetje shpejt, 61 tha, po 61 ti me Partinë Demokratike keni thonë në vijat kuqe, tani i bie që ju domosdoshmërisht keni më shku në koalicion me AK-n me vetëvendosjen me nismën, plus ata që i përmendet serbët, sepse ju duhet një numër i madh për me kalu ose pas kriza siç e përmendet ju në parlament. Aty keni problemet në platformën ideologjike me vetëvendosjen, ju Qendra e Djathtë, pastaj Gjuha Halmusa, tash jo Chavez, jo Mr. Bean, keni fillu kogja shumë me agresu. Si e mendoni këtë koalicion pas zgjedhor?
Ata që mund të them tash në këtë moment është që ne kemi një vendim të organit më të lartë të DK-s, që është Këshilli i Përgjithshëm, i cili përjashton çfarë do lloj koalicioni të ardhmen me PDK. Faleminderit. A keni ju të dy parashikime për zgjedhje? Keni drejt me nga një parashikim? Jo, mos me janë parashikimet janë në bazë rregullave ekzistuese. Nëse tash i ka 25 deputet dhe nëse rritet për 6-7, kalon në 30 deputet në të ardhmen. Nëse vetëvendosja gjithashtu rritet me 25, Lidha Demokratike me vetëvendosjen e rrin atë numrin 61 plus nismën plus pakicat. Domethënë është pak a shumë politike ndryshimit, sepse Lidha Demokratike me vetëvendosjen s'kan qenë asnjëherë në qeverisje. Mirë, por ky do të ishte parashikim anusu, vetëm që anon në këtë rast, por unë përboj vetëm parashikimin pas numrave ekzistuese dhe gjendjes tash me mos një ndryshim të madh. Tukoj marr parametrat e entuziazmit që pushtohet te LDK-ja, tash pak me humor, po nëse ju jepni ka 100 euro për fëmijë, pse mos më dhon votën. Kjo ta përmirëson krejt gjendjen në familje. Pëmbyllim debatin me Ardionin. Është edhe konkrete. Me parashikimin e Ardionit kur është një premtim shumë konkret edhe thatë që është i realizuar shumë me njëherë. E shok LDK-n me PDK-n për anën e parë duke luftu, pa hyrë në aritmetika të matematikës dhe jo vetëvendosje me LDK-n ose me PDK-n për anën e parë. Dhe duke ju referu të kaluarës, këta kam pas një farë libido dhe ju shkon kimia me PDK-n kur vjen çështja të temat e mëdha, dhe nuk e përjashtoj një lloj të tillë koalicioni pas zgjedhor, kur vihet përfundimi çështja të mëdha, referojnë në Rambojës, referojnë në Vienës dhe të shohim pastaj çfarë po ndodh. Mendoj prapë po interpreton në mënyrë kontekstuale kështu parimet. Parimet nuk interpretohen në kontekst të zhvillimeve. Jo, nuk është gjithsesi në kontekst zhvillime, sepse ne nuk japim përgjigje politika ndërkombëtare. Jo, në kuptimin që nuk do të ketë më Rambuje tjetër. As nuk me pas proces shpallës. Jo, referova procese se kanë rrjedhë, jo politika. Ne retorika një vendim i cili pa mundson një koalicion me. Unë kam drejt me dhënë opinionin, a kupton, unë po mendoj që keni pas një libido të tillë me. Mirë, po dihet që LDK ka një vendim të Këshillit të Përgjithshëm, jo koalicion me kapjen e shtetit dhe me PDK-n dhe biseda për koalicion pas zgjedhor me vetëvendosjen. Kjo është janë edhe keni premtimin e Vjosës. Vjosa nuk shkon me PDK-n, ajo s'bëhet kryeministër, nëse zgjedhen dikon tjetër, po ajo nuk bëhet kryeministër me PDK-n, sepse ton fushata asaj kjo marrë sa kanë përshkruar Këshilli Përgjithshëm. Di që është shumë atraktive kjo tema. E kam parasysh që tema e koalicionit është shumë atraktive edhe për ju edhe për shikuesit, mirë po është fundi i emisionit, zoti Hoti, zoti Rezaj, zoti Tahiri dhe zoti Gastroj, faleminderit shumë për kohën dhe komentet në emision. Mirupafshim nesër me partitë tjera politike.